ngjarje të tilla për cilat media duhet të ndërgjegjsoj dhe duhet që të reagojë patjetër. Ne do kemi mundësinë që ta flasim edhe me të ftuarit tanë, dua që t'i prezantoj. Në fakt, do kemi mundësinë që ta diskutojmë në të gjithë sferën, edhe për ata të cilët janë ekspertë të teknologjisë dhe inovacionit, siç është Elvis Bregu, mirëmëngjes, mirë se vjen. Ne kemi edhe Pranvera Dhimën, punonjëse sociale, këshilluese për prindërimin. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes Pranvera. Pranvera, tani si fillimisht me ty si ngjarje, më pas ndalemi edhe në aspektin e rrjeteve sociale dhe krimeve të kësaj natyre që gjejnë edhe terren, një ngjarje e rëndë, por që fatmirësisht u kap në kohë. Ndryshe nga shumë raste të tjera që fatkeqësisht kanë shkuar deri në vetvrasjes, kurse tha dhe Flori. Si e ke parë si ngjarje që është shpeshtuar për gjatë muajve, viteve të fundit dhe për shkak të rrjeteve sociale? Është një ngjarje shumë shqetësuese, siç tha dhe ju, fatmirësisht që arrit të kapet në kohë pa patur pasoja më të mëdha. Megjithatë, është një kamban alarmi për të gjithë në fakt prindërit, sepse adoleshentët janë jashtëzakonisht të cënuar ndaj këtij lloji fenomeni. Është shtuar në numër, jo vetëm numri personave të cilët janë ngacmues dhe po i shfrytëzojnë këtë hapësira, por gjithashtu numri mund të jetë shtuar edhe për shkak të sensibilizimit të njerëzve për të denoncuar. Kështu që kjo është një shenjë e mirë. E megjithatë, fakti që denoncim, rasti i parë që shohim denoncim, për thënë vërtetën, se rastet e fundit i kemi parë që vendimet janë direkt drastike. Pastaj është rasti i parë dhe mediatik. Ka raste të cilat edhe nuk bëhen patjetër mediatike, por kjo nisur edhe nga situata e rëndë, e cila prekte edhe shumë fëmijë të tjerë, të cilët ata kishin gjetur informacione në kompjuterat apo në pajisjet e atij personi, e bënte këtë me një precedent të mëparshëm dhe me një problematik më të shtuar, më theksuar. Por që nuk ishte denoncuar Pranvera, nëse e ke ndjekur këtë rastin e Çuhajt, pra personi në fjalë nuk kishte pasur denoncime të tjera përveç informacione në arkiva që nuk rezultonte, po. Okej. Elvis, për ta diskutuar pak, si fenomene do ta flasim me Pranverën, sepse ky duket sikur është një fenomen totalisht domino. Pra sa më shumë që ne po e flasim në media, në një farë forme, aq më shumë po shohim ose është një lloj reagimi i policisë ku po shkon për treguar që këto krime po kapen, po ndërkohë nga ana tjetër, sa mundet për shkakun që të realizohet vërtet këto denoncime të tilla, këto foto, këto Instagrame private? Flori, është një betejë. Kjo është një betejë shumë e ashpër që po zhvillohet platformat digjitale, po themi në internet në përgjithësi. Unë po shikoja disa statistika shumë shqetësuese, për shembull të dhënat që ka FBI-a dhe Homeland Security në Amerikë për 2 viteve të fundit, 22 dhe 23, flasin për 12 deri në 13.000 raste të denoncuara dhe të ndjekura penalisht. Brenda një viti. Në Shtetet e Bashkuara. Okej. Dhe kjo tregon vërtetë nuk është se mendojnë që janë shumë për Amerikën? Janë shumë kur gjykojmë që janë vetëm raste të cilat janë çuar hetime. Janë hetime dhe janë ndjekur deri në fund. Ndërkohë që rastet po themi të shantazhimeve dhe të zhvatjeve, qoftë edhe financiare online, duke i kërcënuar apo duke i përdorur shantazhe nga më të ndryshmet online, kanë filluar këtu 7 vite më parë, 7-8 vite më parë, pra nuk është se po fillojnë tani. Është e natyrshme që në Shqipëri ne kemi një trend pak më të vonuar se bota, por ishte deri diku e pritshme dhe si trend që do haseshim me këto fenomene, po tani të flasim për magnitudën. Është aq sa e kanë edhe vendet e tjera apo jo. Në gjykimin tim ne jemi një vend që teknologjinë e kemi përqafuar shumë mirë edhe shumë shpejt. Dhe për këtë arsye edhe rastet po fillojnë të shtohen tani sepse teknologjia tashmë është bërë shumë e aksesueshme. Ne kemi disa nga rrjetet më të mira, po kemi ndërkohë dhe telefonat më të mirë në gjithë kohës i kemi me vete dhe njerëzit e kanë shumë thjesht që të krijojnë akkaunte dhe ajo që është më e keqe e kanë shumë të thjesht që tashmë të krijojnë akkaunte fake. Po këtu donim ndoshta të ndalshme. Kemi ne mekanizmat sepse edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës her pas here ka disa mekanizma, sidomos kur bëhet fjalë për të mitur të cilët kanë platforma sociale, bëhet fjalë për një 15 vjeçare. Jo më larg se tani nxori të gjithë përfaqësuesit e rrjeteve sociale përballë Senatit, ku bë gjykim. Është bërë ky debati i madh. Po Shqipëria, sepse dhe zoti Rama, nëse ke ndjekur një deklaratë e tij, ka folur pak edhe për TikTokun, edhe për këtë pjesën që ndoshta në një farë mënyrë mekanizmat mund të ndryshojnë. Në rastin konkret, a i kemi mjetet? A i kemi mjetet e menaxhimit, kontrollit, filtrat e nevojshëm? Unë do thoja që ekzistojnë disa mjete, por është shumë luftë e vështirë. Nuk është e thjeshtë të menaxhosh këtë lloj po themi beteje që bëhet online, sepse duhet kemi parasysh që platformat janë totalisht të menaxhuara nga kompani ndërkombëtare. Në rastin e TikTokut e dim shumë mirë që bëhet fjalë për një kompani kineze shumë afiliuar me shtetin dhe me qeverinë kineze, kështu që
edhe kontrolli edhe, po themi, detyrimet regulatore ndaj këtyre platformave janë shumë të vështira për të implementuar. Nga ana tjetër, një uri që unë kam, di që në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit ekziston një strukturë që merret me krimin kibernetik. Dhe këto struktura kanë arritur të japin ato rezultatet. Ja del dot? Pra, e zëm, marr rastin. Nëse mua më shkruan dikush dhe unë bëj një denoncim, ja del gjithmonë me sukses grupi i hetimit kibernetik që të zbuloj se... Tani, unë nuk i di gjitha rastet, po jam i bindur që nuk ja dalin gjithmonë me sukses, po nga ana tjetër, për të dhënë edhe shpresin çik publikut, ka mekanizma. Do të thënë, ka mekanizma, ka dhe mjete teknologjike me cilët këto struktura punojnë. Dhe gjë e më rëndësishme është që ne jemi pjesë e disa strukturave ndërkombëtare të cilat japin ndihmë qeverisë shqiptare dhe policisë shqiptare. Gjë që do thotë që edhe në rastet kur ne nuk i kemi mjetet, ka shumë raste tjera që rastet mund të ndiqen edhe mund të ndihmohen edhe nga strukturat ndërkombëtare. Për mendimin tim, kjo është diçka që do zhvillohet, edhe qeveria dhe policia çdo ditë implementojnë mjete të reja, nga ana tjetër edhe fakti që me këtë drejtsinë e re po implementohen disa mjete, po themi, më të mira teknologjike kur vjen puna tek menaxhimi i informacionit, unë jam shpresë plot që do ketë një përmirësim situatës. Gjithsesi mendoj që situata nuk është shumë e rëndë, nuk është diçka që mund t'ja lëm në dorë apo në shpresë, po themi, investigimit policor apo gjetjes së fajtorit post factum. E rëndësishme është që ne të kujdesemi për fëmijët edhe të kujdesemi që ata kanë një urime të mjaftueshme për mënyrën se si duhet i përdorin këto platforma. Edhe të flasim me prindërit sepse ky edhe komunikimi, ndoshta të ndalim pak këtu edhe me pranverën të komunikimi me familjen. A është familja edhe një nga faktorët kryesorë që këto denoncime të bëhen dhe sigurisht çështja mos të agravohet në këtë rast. Edhe sa shpesh ai ke pasur edhe raste dhe ti si këshilluese se punonjëse sociale me fëmijë të cilët kanë pasur problematika të kësaj natyre dhe kanë zgjitur nëpërmjet komunikimit me familjarët. Në fakt janë të rrallë fëmijët të cilët nuk kanë patur të paktën një provokim apo një ngacmim nëpër platformat sociale. Të gjithë ata të cilët kanë në posedim një pajisje elektronike që e përdorin, qoftë edhe me orar të kufizuar, mund të jetë telefoni i mamit dhe i babit. Mund të vinë njoftime, mund të vinë ftesa të ndryshme, mund të vinë ngacmime, mund të vinë foto provokative apo me përmbajtje plus 18, pra ti asnjëherë nuk e di se çfarë mund të sulmojë në telefonin tënd dhe një fëmijë mund të jetë i papërgatitur për të përballur me këtë informacion, mund të jetë tërësisht i painformuar për pasojat që mund të rrjedhë më pas. Fëmijët janë për nga natyra kurioz, duan të eksplorojnë dhe është pa diskutim nevojë e tyre për të eksploruar dhe për të njohur me botën, ashtu siç është dhe përgjegjësia e prindit për të mbrojtur dhe për të përkujdesur. Ne ndërkohë që shohim këtë situatë, pra shohim të mitur, në këtë rast më së shumti të mitura të cilat kanë çatuar me predator të tillë, domethënë se në këtë rast unë do ta quaja pedofili, për sa kohë që ai është pedofili. Është të miturve. Tani pyetja ime është, kjo vjen si raport e problemit të mungesës komunikimit të fëmijës me prindin, vjen si raport e teknologjisë dhe fëmijës. Pra, përse po e shohim ne si fenomen që po del tani në sipërfaqe? Fëmijët janë të intriguar nga e panjohura dhe sidomos adoleshentët që janë në eksplorim, në njohje, tentojnë disi të thyen ato kufin të vendosur qoftë dhe nga prindrit, ka shumë prindër që edhe nuk i informojnë, por dhe ata që informojnë kanë tendencën fëmijët që t'i thyen pak kufin, të mendojnë se janë të rritur. Një adoleshent është një i rritur në trup, por është me mendje fëmijë dhe është i pa aftë për të marrë vendime afatgjata. Dhe pasi ata e nisin një bisedë të tillë, qoftë edhe për ngacmim, qoftë edhe për thyrje të asaj rutinës momentale, pastaj mund të bëhet shumë vonë për ata që të kërkojnë ndihmë sepse kanë ndjesitë e fajit, të turpit, persona të cilët kanë eksperiencë në ngacmimin e tyre, janë manipulues, janë shumë të aftë për t'i ngacmuar emocionalisht, për t'i mbajtur të lidhur si pasojë e fajit që mund të ndjejnë fëmijët dhe pasojë e turpit dhe e frikës për të kërkuar ndihmë. Kështu që këto mund të jenë disa nga arsyet pse ata nuk e ndajnë me prindërit. Në rastet kur ata e ndajnë me prindërit, pa diskutim që gjejnë zgjidhje. Pa diskutim që prindërit i marrin përgjegjësi. Të përpara 3 apo 4 muajve, më të mëdhaja në Shtetet Bashkuara që kishte marrë shumë vëmendje, ka dalë rastësisht si një lajm, ishte një adoleshenti në Amerikë i cili miqtë e vet. Disa persona në shkollë në gjimnaz kishin hapur një account fake. Dhe nga ky account fake kishin pretenduar që ishte një vajzë dhe kishin chatuar me të. Dhe pasi kishin marrë foto intime dhe kishin vendosur ndjeni, djali kishte shkuar drejt vetvrasjes. Dhe kjo kishte marrë akoma një vëmendje akoma dhe më të madhe dhe ky mund të jetë një fenomen që
ndodhe edhe këtu tek ne. Ky është rasti tipik dhe madje statistikat flasin që ky është rasti më i zakonshëm. Se në Pra që gjykimin njerëzit tonë pretendojnë sikur është seksi i kundërt edhe... Patjetër, dhe madje shqetësimi është që po ndodh shumë më tepër kjo që quhet sextortion, i kanë vënë edhe një term, po ndodh shumë më tepër me fëmijët meshkuj. Pra që ti shkon drejt zhvatjes nëpërmjet duke përdorur një lidhje seksuale, romantike. Apo çdo gjë që ka lidhje me marrëdhënien, domethënë. Statistikat tregojnë që në fakt në vitin e fundit alarmante është që janë shumë të sulmuar djemt. Ne në Shqipëri jemi akoma me trendin e kundërt, paktën me ato të dhëna që kemi deri tani dhe me ngjarjet që kemi parë. Që djemtë ngacmojnë vajzat, kryesisht. Po ndërkohë duket sikur është përhapur shumë më tepër fenomeni i ngacmimit të djemve online. Kjo edhe për faktin e asaj dobësisë me sa duket që ka vetë shoqëria ku tani se po dal pak te pjesa sociale me lejen tuaj, po gjykoj që problemi vjen edhe nga fakti që ne fëmijët i mbajmë shumë të mbyllur. Domethënë fëmijët tashmë e vetmja mënyrë që kanë për të njohur shoqëri të reja apo për të eksploruar marrëdhënie potenciale të reja është online, pra janë platforma sociale. Kjo si një fenomen shumë të rrezikshëm. Janë platformat, nuk po kam... Po në qoftë se tek djemt do ishte mbase qëllimi kryesor i shantazhit, përfitimi ekonomik, tek vajzat do ishte më shumë tendenca për përfitim seksual ose për marrëdhënie romantike apo... Jo, mos jeni e sigurt për këtë, sepse faktet po tregojnë dhe statistikat që edhe përfitimet seksuale fatkeqësisht edhe ndaj djemve në moshat mitura po përhapen shumë dhe kemi shumë raste vetvrasje edhe në botë. Le të jemi domethënë të sinqertë, ky nuk është fenomen vetëm shqiptar. Jo. Është fenomen që po ndodh kudo në botë dhe shumë i rrezikshëm dhe i trishtueshëm. Po kush është, a ka një lloj profili të caktuar i këtij personi i cili ngacmon? Pra ky pedofili i cili ngacmon edhe djemt edhe vajzat e mitura nëpërmjet rrjeteve sociale. Ka një lloj ndarje të kësaj natyre, pranverë sepse po shohim dhe 27 vjeçar. Apo e kanë bërë më të vështirë këto rrjete sociale ta zbulojnë një pedofil. Kjo është e dukshme, është e vështirë të vendosësh një profil, sepse mund të jetë kushdo të cilën ti mund ta kesh dhënë në klasë dhe mund të hap një llogari falso dhe ti nuk e di se kush është, dhe pas kësaj anonimatet ato fshihen dhe duan të arrijnë qëllimet e tyre. A janë njerëz që s'kanë pasur lidhje ose që s'kanë mundësi që në të vërtet, pra në jetën reale të krijojnë marrëdhënie? Jo domosdoshmërisht, mund të jenë njerëz me çrregullime të shëndetit mendor, mund të jenë çrregullime të sjelljes, mund të kenë probleme vetbesimi, mund të kenë probleme për menaxhimin e impulseve të veta, pa diskutim që aty ka nevojë për përmirësim dhe ata kanë nevojë për ndihmë për vete, sepse nuk është normale që ti përmes shantazhit të arrish të plotësosh një nevojë tënde në kushdo qoftë ajo nevoja jotja. Për këtë arsye është e rëndësishme që neve të mësojmë të fuqizojmë fëmijët, sidomos. Është e pamundur që neve të mund të parandalojmë çdo lloj sulmi që na vjen, por ne duhet të fuqizojmë fëmijët. Janë njerëz të frustruar që ndoshta dobësitë e tyre apo problematikat të jetës së tyre i shfaqen aty, qoftë një drejtimi apo një vetëm frustrim seksual. Kur flasim për frustrim, mund të thojë që ne aktualisht kemi një shoqëri të frustruar. Jo vetëm këta personazhe, të cilët kanë këtë lloj ngacmimi, këtë lloj qasje, por ne kemi një shoqëri të frustruar. Ka një agresivitet të lartë, ka një mungesë për mbushje dhe vetëkënaqësie, ka një dëshirë për të rënë në sy përtej asaj normales, dhe kjo është një nga problemet që... Ka një ignorancë në masë. Pra është dëshirë dhe për dominancë? Patjetër për dominancë dhe për përkatësi në grup. Do me thënë, ti shikojnë që nëse nuk plotëson disa kritere, ti nuk je pjesë e një grupi që ti do dëshiroje të ishe, dhe për këtë arsye, fillimisht fillon me bullizime të lehta, që mund të jenë me bashkëmoshatarë, dhe më pas kalon në nivelin tjetër që mund të jetë akoma dhe më dëmprurës, më pas. Vetëm se Greta duhet jemi shumë të kujdesshëm se po e profilizojmë thjesht si një pedofil. Unë mendoj që problemi është shumë më i madh. Rastet që kanë orientim pedofilie janë prapë shumë të kufizuar. Problemi është që fenomene përhapet shumë në pjesën ku njerëz të caktuar me inteligjencë mesatare dhe jo me profil pedofili kanë gjetur si mënyrë për të përfituar para, për të përfituar favore qoftë edhe seksuale, pra për të përfituar nga situata. Pra si çdo aktivitet tjetër i jashtëligjshëm, ky është një aktivitet i një dimensioni të ri i jashtëligjshëm ku njerëzit tentojnë të përfitojnë dhe po përhapet jashtë mase. Marr shembullin që mori Flori për djalin në SBA. Ka shumë raste të ngjashme që kanë filluar i bëjnë edhe madje dihet dhe tarifa, po shikosh në internet, domethënë flitet për diku midis 2.000 deri 3.000 euro në rastet e kërcënimeve, po themi fillestare. Shantazhe nëpërmjet fotografive dhe videove intime thua. Po.
Videove intime. Ka një nivel që është para këtij, që është niveli edhe më i thjeshtë, që thjesht të hapin një account fake dhe fillojnë postojnë materiale që ti mund të mos jesh fare, po duke qenë se dhe luajnë atë rolin sikur fytyra nuk dalohet mirë. Është deepfake-u që kemi diskutuar pak, që dikush mund të ndryshohet fytyra me pak Photoshop, me pak montazh edhe mund përfundosh në pamje dhe video të tmerrshme. Me sa pashu në rastin e dieshëm, ishte rasti tipik, rasti eksakt. Rasti 15 vjeçares tua. E cila nuk ishte dhënë asnjë material. Jo, Ky është ndryshimi në këtë rast. Ky është një rast deri diku unik deri tani. Prandaj ajo ka pas më të lehtë, kanë ndjer lirshmërinë që të kërkojnë ndihmë, sepse faji që kanë ndjer nuk ka qenë aq i madh. Ndërkohë ai e kërcënonte me materiale që kishte nga vajzat e tjera. Po, dhe unë bi dakord me ekspertin. Pra, luante me idenë që unë do të krijoj një account fake në emrin tënd dhe ndërkohë që unë postoj materiale të vajzave të tjera të mitura, do bëj si kur je ti. Vendos fytyrën në emrin tënd. Ndërkohë që ti do luftosh me publikun për të treguar që nuk je ti dhe ti nuk ke asgjë që nuk shkon, dëmi është bërë dhe imazhi është është përhapur në thonjë, sikur se përdoret. Dhe bi dakord që në rastin konkret nuk duhet të nxitojmë të themi që ai mund të ketë prirje pedofilie, sepse ne nuk e dim këtë. Ka plot meshkuj të cilët pas një ekrani fshihen dhe duke mos e ditur as kush se kush është, ata ngacmojnë dhe të njëjtin mesazh mund ta çojnë copy paste në 40, në 50 llogaritë ndryshme dhe varet kush u përgjigjet dhe kush është preja më e lehtë në këtë rast janë minorenet. Prandaj dhe unë po thoya që duke qenë se ata janë në kërkim të identitetit tyre, mund të kenë probleme me vetbesimin, mund të mos e ndejnë pjesë veten aktive të një grupi social ku të marrin kënaqësi, mund të kenë shumë vulnerabël thuan ato mosh. Vulnerabël patjetër, por mund të kenë edhe një kohë të tepërt në dispozicion që nuk dinë me çfarë ta mbushin dhe për rrjedhoj që ndrojnë më gjatë në rrjetet sociale dhe ato bëhen një premë më e lehtë për të ngacmuar. Jo patjetër personi mund të ketë pasur tendencën të ngacmojë këtë grup mosh, kështu që është e vërtetë ajo që thanë lidhje me pedofilin. Vetëm nëse edhe diçka pranvera. Personi në fjalë, se po thonim pak edhe për vajzat që ka pasur disa imazhe, disa video, mund të ketë qenë dhe i lidhur me ato vajza. Pra kemi edhe këtë fenomenin që një vajzë e mitur mund të mitur ose jo, mund të lidhet me një person të kësaj natyre, marrëdhënia e tyre mund të shkojë deri në fazën e dërgimit të këtyre materialeve dhe më pas mund keq përdoren për shantazh. Pra është kjo faza tjetër që patjetër dhe kjo ka qenë dhe më përpara, por tani është bërë më e prekshme, më e pranishme dhe na ka ardhur në shtëpi, si me thënë të gjithëve, duke qenë se kjo të gjithë kanë aksesin përmes rrjeteve sociale. Prandaj unë do të më shoja fort pjesës që prindrit duhet punojnë me fëmijët e tyre dhe duhet përpiqen të shikojnë tek fëmijët çdo shenjë që fëmijët përpiqen të tregojnë në një mënyrë pa fjalë. Për shembull, nëse fëmia pas përdorimit të telefonit apo kalimit kohë në internet e shikon që është më i frustruar, më i irrituar, më i acaruar, ka humbur humori, fillon bëhet agresiv, shikon që ka një parehati kur ai merr mesazhe, do t'i mbajë të mbyllura me kode dhe nuk do që prindi të ketë akses mbi to. Këto janë të gjitha kampana alarmi që prindit duhet të shtojnë observimin, monitorimin e pajisjeve, sepse detyra parsorë e prindit është të kujdeset dhe ta mbrojë fëmijën, se fëmia është ekspozuar ndaj shumë rreziqeve, jo vetëm ndaj kësaj. Vetëm se i kuptojnë prindrit këto shenja, janë shenja të dukshme pranvera në kuptimin që sot duke qenë se edhe prindrit jemi në këtë botën e shpejtë, në cilën prindrit punojnë gjatë për të siguruar shumë kushte ndaj fëmijëve. Ndonjëherë dëshira për plotësuar disa gjëra që fëmijët kërkojnë në mënyrë fizike, pra gjërat materiale, e kalon këtë vëmendjen e tyre për të plotësuar disa gjëra që ndoshta është vëmendja, kujdesi. Shumë e drejtë dhe ky është problemi kryesor që unë shikoj edhe në pjesën e këshillimit kur prindrit vinë dhe kërkojnë ndihmë, kërkojnë që fëmia të ndryshojë, fëmia të bëjë këtë, fëmia të përfshihet në atë dhe kur vjen puna tek çështjet e prindërimit, përgjithsisht refuzojnë të përfshihen vetë për të bërë ndryshimet e nevojshme. Ne e dimë që ne mund t'i ofrojmë botën fëmijëve, por nëse nuk e kemi ofruar sigurinë së pari, atëherë çdo gjë tjetër do na bjerë. Për këtë arsye është shumë e rëndësishme që të shtojmë monitorimin, mos të jemi të paditur dhe të painformuar kur kaq shumë burim informacioni po na trokasin dhe neve në derë. Ne si prindër mund të jemi të sfiduar, ne si prindër mund të jemi të ngacmuar. Sa më tepër fëmia që është akoma më shumë vulnerabël, që nuk i di kufin të shëndetshëm për jetën e vet, që nuk di të ndërtojë raporte sociale të qëndrueshme dhe pozitive për jetën e tij. Kështu që neve duhet patjetër që të mos flem mbi dafina, siç thot populli, por të kemi një monitorim të shtuar, të mos i lëmë fëmijët me akses në pajisjet elektronike gjatë natës, të mos lëmë në çdo kohë aktiv internetin në shtëpi, të mund të shikojmë atë historikun e kërkimit të fëmijës. Dhe kjo jo për të futur hundët në jetën e fëmijës dhe të marrim atë rolin e policit në shtëpi, por kjo duhet vi si një gjë shumë graduale, shumë e natyrshme në raport me fëmijën. Shiko, jam dakord, po pse mos të vi për shkakun që ti ta bësh fëmijën aq mik, sa që fëmija të ndihet e rehat të ta tregoj vetë, ndoshta jo në pjesën e kërcënimit, sepse kjo është
është një situatë që edhe për fëmijën është shumë e vështirë tani. Të mendosh domethënë që të ka ndodhur një gjë e tillë janë të rriturit dhe vështirë e menaxhojnë po të ndodhi diçka e tillë, jo më fëmijët. Por që fëmija ta ketë besimin që do ta tregoj diçka, se këtu është dhe problemi. Për shembull, Elvis, a mundet do të që vetë aplikacionin, në momentin që shikon që është një foto intime që dërgohet, ta bllokoj këtë gjë? Po ky është debati i madh pra sot në botë, sepse një pjesë e mirë, po themi, platformave kanë futur ose edhe në Shqip, për shembull, këto fjalët, të cilat janë fjalë të ndyra në Shqip ose të ndaluara në Shqip, përse nuk i bllokon direkt në momentin kur është një. Ma kupton për shumë, nëse unë hap një faqe falso. Përgjigjen e kemi tek trendi. Trendi kush është TikToku. Pse është TikToku? Sepse TikToku është ai që praktikisht s'ka filtra sot. E kuptoj, dhe ty të del direkt ajo gjëja që është dhe ti mund të thuash çfarë të duash, mund ta shpërndash sa të duash. Se kemi parë në TikTok edhe video. Mund të jesh në live. Plus 18. Dhe problemi është që tash ky është debat botror, domethënë si do bëjmë me këtë TikTokun, se deri diku në mediat e tjera sociale ka mekanizma që kontrollojnë hate speech, pedofilinë etj etj dhe duket sikur ka funksionuar për faktin që të gjithë kanë kaluar në TikTok. Pra ka funksionuar deri diku. Atëherë kemi dy mundësi për mendimin tim. O do tentojmë të gjithë të shtyjmë shumë fort që TikToku të rregullohet deri në farë mënyre, ose duhet të kërkojmë të gjithë bashkë që TikToku të mos jetë më i disponueshëm, sepse po leti për TikTokun? Gritës direkt i doli audio e TikTokut për ndërgjegjësi. Jo, po bëja një kontroll për të parë një deklaratë. Ishte për batut në fakt. Do shohim se si do të shkojë. Ndoshta do të shohim edhe ne na vjen mirë që kemi një rast që një e mitur ose një vajzë e cila është adoleshente ka denoncuar dhe institucionet kanë reaguar dhe nuk kemi patur rastin e mëparshëm dhe denoncojnë predatorët. Kjo është më e rëndësishme. Çfarë duhet të thojë se ndërkohë po bëj edhe kontrollin që ta citoja në mënyrë të saktë, edhe kryeministri Rama ka pasur një reagim për shkak të TikTokut dhe filtrave, ku ka thënë që kompania duke marrë masa për të rritur nivelin e moderimit të mesazheve në gjuhën shqipe. Sepse në gjuhën shqipe në fakt nuk ka filtra ndryshe se sikur se ndodh në anglisht, që janë përdor fjalë banale. Shpresojmë që do ketë rezultat. Ndërkohë që ata punojnë për të bërë këtë lloj kontrolli, unë do ja apelosha shumë prindërve që të kontrollojnë, është më lehtë kontrollosh 2 fëmijë, 3 fëmijë, 5 fëmijë, sa mund të kesh, se sa të presësh që dikush të bëjë diçka tjetër jashtë shtëpie. Dhe patjetër ajo që ti përmendë më përpara, është shumë e rëndësishme që fëmijët të kenë këtë marrëdhënien e afërt dhe jo të bazuar mbi ndrojë dhe frikë në raport me prindin, por kjo jo gjithmonë mund të jetë ashtu për këtë arsye. Ose që të diskutohet dhe në shkolla. Për këtë arsye në shkolla ndoshta të ketë një orë mësimi, për shembull, ku mos ta kenë problemin të flasin nxënësit edhe me, nuk e di, me psikologin e shkollës. Po kanë filluar të bëjnë punë sensibilizuese me tema të ndryshme. E rëndësishme është të kërkojnë ndihmë diku, tek një i rritur, tek një person i përgjegjshëm. Edhe nëse ka frikën të kërkojë tek prindi, duhet patjetër të kërkojë tek një njerëz i besuar. Ne ju falenderojmë shumë, edhe sigurisht edhe që sqaruat edhe disa informacione për prindërit dhe për fëmijët që po na ndjekin. Edhe mbyllim këtu këtë pjesë. Faleminderit edhe një herë që kishim Elvis, faleminderit. Shkojmë në pak minuta publicitet për të rikthyer një çështje tjetër të rëndësishme për shqiptarët të cilët kërkohen nga Interpoli, vetëm pas pak.
Fakt, ngritëm shumë pikpyetje me ekspertin e sigurisë, zotin Softat, cilin po e prezantoj që në fillim duke qenë se edhe mund të jetë dëgjuar zëri, mirëmëngjes, mirë se vjen, po ku do të ndalemi në këtë pjesë të programit? Do të ndalemi pak tek rëndësia e Interpolit, kërkimi dhe bashkëpunimi që duhet ketë Shqipëria me këtë institucion për kërkimin ndërkombëtar dhe ndërkohë nga ana tjetër sa shqiptar janë në kërkim nga Interpoli. Duke marrë dhe shkas nga rasti i fundit i djeshëm i 41 vjeçarit në kërkim nga Italia, i cili është arrestuar ditën e djeshme në Kamës. Po për çfarë bëhet fjalë? Ka qenë nga autoritetet italiane ky arrestim ose një kërkim në fakt i shpallur nga autoritetet italiane dhe arrestimi i tij në Kamës, sipas policisë së shtetit bëhet fjalë për një shtetas me inicialet PS, i cili ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi gjykata e Perugias në Itali në vitin 2023 ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg. Ai akuzohet për veprën penale pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal me qëllim trafikimin e narkotikëve. Parashikuar nga Kodi Penal italian, në vitin 2022 ky shtetas në bashkëpunim me disa shtetas të tjerë krijuan grup kriminal me qëllim trafikimin dhe më pas shitjen e kokainës në sasira të ndryshme. Interpol Tirana dhe Interpol Roma po bashkëpunojnë për të kryer ekstradimin e këtij shtetasi, por sa shqiptar në fakt kërkohen nga Interpoli? Llogarit e shteteve dhe të cilat shtete janë ato të cilat kërkojnë këta kriminal dhe ndërkohë cilat janë krimet janë dënuar apo akuzuar më së shumti. Njoftimi i policisë nga drejtoria e forcës të posaçme operacionale në kuadër të operacioneve të njëpasnjëshme policore për hapjen e shtetëve të kërkuar ndërkombëtarisht, i kërkuar në Itali për pjesëmarrjen e një organizate kriminale të lëndëve narkotike, lokalizohet dhe arrestohet në qëllim ekstradimin e 41 vjeçarit. Softa, sa e kemi në bashkëpunimit të ngushtë me Interpolin dhe ndërkohë nga ana tjetër është vetëm një rast apo ka shpesh dhe ne nuk i dëgjojmë kur arrestohet dikush që kërkohet nga Interpoli? Në Shqipëri flas. Shqipëria është pjesë e Europol, pjesë e Interpol dhe në kuadrin e këtyre bashkëpunimeve europiane dhe botërore janë ato që themi shkëmbimet e informacionit, sepse shkëmbimi i informacionit është baza kryesore, ku midis tyre përveç shkëmbimit të informacionit janë dhe personat në kërkim. Ka persona në kërkim të cilët janë listuar nga po i quajmë Interpol Tirana apo të shpallura nga një shtet tjetër, po themi Italia që kërkon për llogaritë saj apo Anglia për llogaritë saj, dhe pastaj kemi ndërthurje kur themi nga 3 shtete kërkohet apo nga 4 shtete kërkohet personi i cili në këto shtete ka vepra penale, është në kërkim për shkak të një gjykimi apo për shkak të veprave të cilët ka bërë si vepra të rënda ashtu dhe për vepra të tjera, ose që kanë marrë një dënim por nuk kanë pasur mundësi që të jenë ndaluar, dhe këto janë ato që ne themi personat në kërkim. Në këtë rast të 41 vjeçari. 41 vjeçari në kërkon Italia. Grup kriminal me qëllim trafikimin dhe shitjen e kokainës. Akuza. Është një akuzë ngritur nga dhe masa e sigurisë arrest me burg për këto aktivitete që personi ka. Mos gaboj një gjykat në veri të Italisë. Dhe në këtë kuadër, këta persona të cilët shpallin kërkim nga Europoli, po e quajmë italian, dhe Europoli ndërkombëtar, Europoli evropian, i jepet gjitha shteteve ku shpallet një listë të zezë apo e dhënë me sinjal të kuq, që kushdo që kalon në pikat kufitare apo informacion që ka, personi bëhet ndalimi i tij. Dhe për hir të kërkimit nga shteti përkatës, mbi bazën e marrëveshjeve kërkohet ekstradimi. Sigurisht ekstradimi ka procedura që fillojnë nga gjykata dhe deri ke firmosja nga ministri i drejtësisë, por sidoqoftë kjo është ky person ka ardhur në Shqipëri. Nuk e dim nëse ka ardhur sot, nëse ka ardhur përpara 5 vitesh, flasim, por ama me sa duket, me sa ne kuptojmë, arrestimi i tij është në vitin 2022. Ka një akuzë. Në 2022 apo në 2023. Në Itali, nga gjykata është marrë vendimin në 2023. Pra ky personi është marrë një vendim. Llogaritet që le të themi në ato vite, në këto 2 vitet e fundit ai ka hyrë në Shqipëri. Si ka mundësi që ka hyrë në Shqipëri? Kjo është një pyetje për shkakun që mund të bëhet. Një tjetër është si u gjet tani, pse u gjet tani? Dhe sa i rëndësishëm mund të jetë ky person për Italinë, për sa kohë që është futur në Interpol, 41 vjeçari. Nga njëherë procedurat. Pra nisim që si hyn. Okej, dakor. Procedurat për shpalljen kërkim të një personi dhe shpalljen kërkim ndërkombëtar,
sigurisht duan kohën e tyre, nuk janë të menjëhershme. Koha që fillon bën procedurët, momentin që fillon bën komunikimet pastaj me institucionet e tjera ndërkombëtare dhe shpallën kërkim ndërkombëtar. Është një kohë për cilën duhet një procedurë. Dhe lëvizja e këtyre personave, siç kemi parë, si rastet nga Ekuadori apo vende të tjera që kanë qarkulluar jo vetëm mirë në territorin shqiptar, po themi ndoshta sistemi i kontrollit kufitar vazhdon të kemi momente të pasigurisë për hyrje dalje, por po nga vendet siç ka qenë Ekuadori, hyrja në Greqi, vajte në Turqi dhe vende të tjera. Janë format e hyrjes për shkak të dokumentave falso që përgatiten për mënyrën e ndrimit të lukut të tyre e tjera, ose kalimet në pika të tjera. Po themi në Shqipëri mund të kalosh o nga pikat kufitare, por mund të kalosh dhe nga kufiri i gjelbërt. Zakonisht pra mund të ndodhin hyrje me makina apo dhe nga aeroporti, se ideja është nga aeroporti ndoshta kontrolli është paksa më intensiv, paksa më i detajishëm, apo zgjedhin rrugë toksore për të hyrë? Pjesa më e madhe vinë në rrugë toksore. Një pjesë vinë edhe në mërët aeroportet, një parë që kanë hyrë dhe kanë dalë në aeroport, kur e ndaluar, kur se ndaluar, nuk e ndaluar, sepse janë shumë mënyra për të kaluar, po themi, kontrollin policor. Për të kamufluar. Edhe pasaportat, identiteti tyre, pra, ata blejnë një lloj identiteti të ri kur janë, blejnë pasaporta falso dhe nëpërmjet tyre futen në Shqipëri apo lëvizin nga njëri shtet në tjetrin? Apo nuk është e nevojshme? Jo, në përgjithësi përdorin identitetet rreme, siç janë pasaportat, ne e dim që edhe në Shqipëri janë prodhuar dhe vazhdojnë prodhojnë për krimin e identiteteve të rreme, duke bërë në shtetësinë e një shteti apo të një shteti tjetër. Dhe kjo ka qenë një mundësi për të kaluar. Pikat kufitare shpeshherë mund të qëllojnë që kemi edhe persona të korruptuar, ne pam rastin kur vetë një oficer policie kalonte drogën, hypte në makinë, kalonte ato vetëm kur kap nga pjesa greke dhe nuk kap nga pjesa shqiptare. Pra dhe këto janë dhe bashkëpunime me këta struktura. Pastaj pjesa e krimit sot me që është ndërkombëtarizuar, lidhjet e tyre nuk janë vetëm me policinë apo me strukturët shqiptare. Janë lidhur edhe me ata atje të vendeve ku ata janë. Fakti që i shpëtojnë her pas here njoftohen, her pas here i shmangin kontrollave tregon që këta kanë krijuar pika dhe në vendet që ato shkojnë e kanë këtë lloj, po themi mbështetje apo këtë lloj bashkëpunimi, sepse paraja, krimi sot është në ato nivele të cilët e kalon, po e quajmë edhe drejtësinë. Zoti Softa, Interpoli zakonisht ndërhyn në krime të cilat kanë të bëjnë me cilat raste, pra me trafikim të qenieve njerëzore, drogë, vrasje, apo ndërhyn edhe në çështje të tjera jo kaq të rënda. Është shumë e rëndësishme të dimë që shpallën kërkim është procedurë dhe kapja edhe dërgimit ndaj drejtësisë, ndaj çdo shteti që e kërkon, është detyrë e institucioneve, po e quajmë të këtyre vendeve që janë anëtarë të Europolit. Por prioritet kanë mbi bazën e krimeve. Për shembull, me prioritet absolut janë personat të cilët merren me akte terroriste, që kërkohen për akte terroriste. Kjo është pjesa më e rëndësishme e personave të cilët kanë prioritet. Pastaj vijnë krimet e rënda të një niveli, siç janë grupet e organizuara, grupet kriminale, trafikimi i qenieve njerëzore, trafikimi i lëndëve narkotike, pjesëmarrje në grupet e organizuara të krimit, siç janë grupet e strukturave kriminale, dhe pastaj zbresin tek vepra të tjera më të lehta, por që sidoqoftë të njëjtën mas kërkimi kanë në kërkimin ndërkombëtar. Pse është e rëndësishme që dikush të ekstradohet në vendin në cilin është kryer krimi? Pse jo mos ta vuaj krimin, pra pse mos ta vuaj dënimin e tij në Shqipëri, duke qenë se është shtetas me kombësi shqiptare, por duhet ekstraduar në vendin në cilin ka ndodhur dhe shpërndarja e kokainës dhe vendin në cilin është akuzuar. Nëse ka vepra penale të kryera në disa vende, përfshirë dhe vendin e origjinës, prioritet ka vendi i origjinës. Por megjithatë, ai është i detyruar për hir të marrëveshjes që kanë për ekstradim, për ta dërguar, për ta ekstraduar. Pastaj është marrëveshje ose mbi vendimin e gjykatës, apo mbi vendimin e çdo shteti për të bërë atë që ne themi ekstradimin ndaj atij. Pra ka të bëjë një lloj marrëveshje mes Interpolit të Tiranës në rastin konkret dhe Interpolit të shtetit të cilin ka ndodhur krimin në fjalë. Për shembull kërkohet nga Anglia, kërkohet nga Italia, kërkohet nga Shqipëria, atë janë 3 shtete që bëjnë kërkimin. Në cilin shtet duhet të ekstradohet personi? Atëherë përparësi ka vendi i origjinës. Dënimi është më i madh zakonisht në vendin në cilin ka ndodhur krimi sesa në vendin e origjinës? Mund të kesh dënime të cilët ke kaq vite të dënuar nga drejtësia italiane, ke kaq vite të dënuar nga drejtësia anglisë, ke edhe kaq vite të dënuar nga drejtësia shqiptare. Varet ke vendi kur të cilin ti do të ekstradohesh dhe do të vuash. Edhe pse po mendoja këtë me idenë që në vendin e origjinës mund të përfitojë ndonjë masë lehtësuese apo sepse folet dhe pak më para me bashkëpunimin që kanë
jo me policinë apo me strukturat të tjera mund të përfitohet në rast se krimi ndodh në Shqipëri dhe jo në vende të tjera? Ne kemi parë dhe kemi qenë dëshmitar që pjesa më e madhe e grupeve të personave të cilët janë me shkallë më të lartë të rrezikshmërisë kanë përfituar nga sistemi gjyqësor i Shqipërisë, sepse këta persona që sot janë me shkallën më të lartë të kërkimit, të cilët janë Rexhepi, Berisha, e të tjerë persona të cilët sot janë njëri arrestuar në Francë, njëri arrestuar në Spanjë, apo tjetri arrestuar në Turqi apo në Dubai, janë persona të cilët i kanë shpëtuar drejtësisë. Kanë dalë me ato masat të cilët kanë thënë mas lehtësie për shkak të gjendjes shëndetësore. Pra gjendën gjithmonë këto formula. Pra në Shqipëri kanë qenë të burgosur edhe kanë qenë të ndaluar, kanë përfituar në masën e sigurisë, i kanë çuar në arrest familje, në arrest shtëpie dhe kanë përfituar dhe janë larguar. Pastaj i shpallim kërkim ndërkombëtar dhe mezi i kapim pastaj për të sjellë prapë brenda Shqipërisë. Ndaj mendoni që ka qenë ky fokusi i Interpolit italian për të ndërhyrë dhe për të ekstraduar në Itali, që mos përfitojë më jo personi në fjalë, mos përfitohet, mos gjenden hapësira. Pra si një shtet nuk mund të paragjikojë një shtet tjetër. Janë gjithë barabartë dhe gjithë janë përballë asaj që themi, në territorin tim ka kryer këto vepra penale dhe për këto vepra penale ai duhet dënohet. Pra duhet të jetë përpara drejtësisë. Kështu që ai shef atë që themi, atë çfarë dëmi ka shkaktuar atij shteti në atë lloj shoqërie dhe pasojat që ka pasur ai shoqëri në raport me ligjshmërinë. Kështu që kjo është nuk është se bën diferencën që mund të jetë më pak i dënuar në një vend apo në një vend tjetër. Ndërkohë që ne flasim, nga kërkojnë më së shumti shqiptarët? Nga cilat shteta? Shteti që është me kërkimin më të madh të numrit shqiptarëve është Italia. Italia? Po. Pastaj këtu nuk përjashtohet dhe ka Anglia, ka edhe në Shtetet Bashkuara, ka në Kosovë. Pra në këto vende ka kryesisht me numrin më të. Edhe në Kosovë, pra Kosova që kërkon... Jo, në Shqipëria ka persona shqiptarë të cilët janë dhe në territorin e Kosovës. Okej. Ne po flasim për shqiptarë të kërkuar në këto territore. Kryesisht vendin e parë mban Italia. Dhe pastaj vjen Anglia dhe vende tjera, përfshirë dhe Shtetet Bashkuara. Po shqiptarët e Kosovës në raport me sa të kërkuar mund të jenë nga Interpoli? Apo ndonjëherë ka një miksim këtu, sepse disa prej tyre mund të kenë një pasaportë shqiptare dhe Nuk e di problemin e pasaportës, di vetëm që kur janë shtetës të Kosovës, janë shtetës të Kosovës, dhe kur janë shqiptarë, mund të kesh në shtetësinë italiane, mund të kenë dhe në shtetësinë angleze, po ti je shqiptar. Pra që kosa i mban këto në shtetësi, dhe si tillë ti ruan dhe ke atë të vendit të origjinës. Pra nuk mund të bëhesh angles mund të bëhesh në shtetës, por nuk mund të bëhesh për shkak të origjinës, dhe ti vjen nga Shqipëria dhe Komsia. Do të thotë kemi statistika të personave të cilët kërkohen nga Interpoli të ekstraduar shtetet të ndryshme apo janë pa qarta dhe sekrete? Statistikat kanë ardhur gjithmonë duke u agjornuar dhe duke ndryshuar, dhe numri i personave në kërkim vjen duke u rritur. Për shembull, po ti referohemi 2019, numri i personave në kërkim nga Shqipëria ka qenë 161. Madje Shqipëria ka qenë vend parë, vendet që vinin pas Shqipërisë vinin Bosnia, mos gaboj, dhe disa vende të tjera. Në botë ky lloj klasifikimi renditje? Në botë, pra në Europë. Dhe vinin duke zbritur. Vend dytë vinte Bosnia, pastaj vinin rumune dhe vende të tjera, të cilët kishin një diferencë goxha të madhe në raport. Qose 116 kishte Shqipëria, 90 kishte Bosnia dhe pastaj fillon edhe zbritshim më poshtë. Ishte kategorizuar lloji krimi të cilin i kishin kryer më së shumti këta shqiptarë? Vepra penale të cilët janë grupe të organizuara kriminale, struktura kriminale, trafikimi qenieve njerëzore, droga edhe po terrorizmi, se fat pak më përpara se terrorizmi ishte krimet kryesore në... Nuk ka pasur persona të cilët përfshirë me origjinë shqiptare në sistemin e për po të Kosovës ka ndonjë informacion se është folur ndonjëherë për përfshirjen e tyre në disa grupe terroriste më përpara? Kanë qenë disa grupe ekstremiste të cilët kanë qenë tek ajo pjesë të cilët janë lëvizur nga Kosova në drejtim të atyre vendeve ku ka qenë lufta në Siri. Siç kanë qenë nga Shqipëria që kanë marrë pjesë dhe kanë qenë në këto kampet e famshme apo pjesëmarrje në luftë në... Po nuk ka të dhëna të reja, janë vetëm ato të dhëna të cilat kanë qenë më përpara, pra nuk ka një lloj azhornimi, një lloj përditësimi apo një lloj shtimi të numrit të tyre në këto grupe. Unë nuk kam një informacion për këto raste, nëse ka shtim apo jo të atyre personave të cilët kanë qenë. Kanë qenë disa persona të cilët kanë qenë edhe në informacionin e shërbimit informativ, që edhe në rastet kur ishin në burgje, ishin me shkallën e lartë të rrezikshmërisë. Pra dhe nga aty vepronin nga burgjet dhe vazhdonin të ishin pa të rrezikshëm, edhe pse ishin të ndaluar për sa i përket aktivitetit të tyre në fushën e... Në fakt isha duke bërë një kërkim paralelisht
ndërkohë që ishe duke biseduar edhe me Gretën në lidhje me rastet red notice, siç e kanë ata, pra rastet e kuqe të kërkimit, dhe nga 6.800 persona të cilët janë në kërkim 7.800 nga Interpoli, 718 në fakt nga Shqipëria, ose jo nga Shqipëria, po me origjinë shqiptare, pra nationality si i bie me komsi shqiptare, me komsi shqiptare, ishin 8 persona, vetëm në red flasim, vetëm që janë në të kuqe. Dhe njëri për tyre për shkak që po shikoj është edhe Greqia. Është edhe Greqia një nga shtetet që kanë kërkim në Interpol, domethënë me komsi shqiptare? Po ka, sepse Greqia është vendi ku numri më i madh i emigrantëve është shteti grek, shteti helen. Në vend të dytë vjen pastaj janë Italia dhe vendet, dhe ky sasi e madhe e njerëzve të cilët jetojnë në këto vende, nuk flas për numrin e madh të emigrantëve, por midis tyre patjetër kanë depërtuar dhe kanë aktivitete, është ajo pjesë e shqiptarëve të cilët ne e dimë shumë mirë çfarë trafikimi është bërë, dhe kur trafikimi ka ndodhur me shtetin grek ka qenë shteti që ka pasur intensitet më të madh, në veçanti për ato për trafikimin e qenieve njerëzore nërmjet Greqisë. Për trafikimin e lëndëve narkotike ka qenë gjithmonë nërmjet Greqisë. Pra këto janë vendet të cilët kanë pasur. Italia patjetër që mbetet dhe vazhdon të jetë një vend i cili filloi që nga gomonet e 97-s, ai lloj trafikimi i qenieve njerëzore, kineze, vende të tjera që vinin nga lindja në drejtim të Bashkimit Evropian, dhe pastaj ajo lidhja e grupeve të hershme të larguara në ato vite për shkak të emigracionit, lidhja me grupet kamora e vendet e këto grupet kriminale italiane, përfshirje në ta, jo vetëm thjesht shpërndarjes, por u bën dhe pjesë aktive, dhe ato që sot janë grupe shumë të rrezikshme që vazhdojnë të punojnë dhe jetojnë në atë vend, duke qenë pjesë e trafikut ndërkombëtar të drogave apo të trafikimit të armëve. Tisova, mund themi sot që shqiptarët sa i përket edhe krijimit të grupeve kriminale, se thuhet të paktën ky shteta se thuhet që është krijuar një grup kriminal. Është grup kriminal i përbërë nga shqiptar, apo tashmë shqiptarët arrin edhe të krijojnë grupe edhe me të huaj në vendin në cilet ata shkojnë? Në cilën fazë, ju sa nuk janë më sekser siç kanë qenë më përpara, apo thjesht ata cilët kryejnë punën, por tashmë janë edhe organizatorë të këtyre krimeve. Bashkëpunojnë me të huaj? Nuk mund të ekzistojnë që shqiptarët të jenë pa të huaj në vendet ku ata janë. Sepse duam, s'duam, ata janë pjesë e një jete të përbashkët të interesave të aktivitetit kriminal. Dhe sa herë kemi informacione nga policia italiane për arrestimet ndryshme në territorin italian, themi ishin kaq shqiptar, përfshirë dhe italian, përfshirë dhe rumun, përfshirë dhe nacionalitetet të tjera të cilët janë pjesë të tyre. Po kokat janë shqiptarët, pra janë ata cilët i përfshin, apo ka edhe raste të ndryshme? Ka edhe koka që janë shqiptare, të cilët, siç ka qenë rasti i Firenzës, ku një person në bazën e një familje kishte drejtimin dhe organizimin e një rrjetit të caktuar për shpërndarjen e drogave, kryesisht nga Firenze dhe në zona të tjera, Milano, Torino dhe deri në Napoli. Shqiptarët në grupet kriminale kanë lidhje gjaku me antarët e bandave, pra e mbajnë brenda familjes? Mbi bazën apo nuk kanë këtë lloj, se për shembull grupet e ndryshme kriminale në botë funksionojnë edhe në këtë lloj mënyre, që grupi kriminal është përbërë nga antarë të familjes, pra e ruajnë në këtë lloj mënyre. Shqiptarët e kanë këtë lloj qasje? Nga informacionet, kur her pas here është folur për mafian shqiptare apo për grupet kriminale shqiptare, ajo që është shprehur vetë drejtësia apo pjesa e Italisë ka qenë që shqiptarët janë të organizuar mbi bazën e familjes, mbi bazën e gjakut dhe mbi bazën e organizimit familjar. Pra ka një rreth të saktuar ku baza e tyre është familja të përfshirë. Pastaj kemi dhe organizohen... Jo vetëm një lloj rekrutimi thjesht, në kuptimin e... Jo, bazën kryesore kanë ke familja. Megjithatë, më bëri përshtypje, Softa, ndoshta për ta mbyllur, për ta konfirmuar, mund të jetë dhe vërtet kjo gjë, për shembull, një ndër rastet që po shikoj që është i kërkuar nga Greqia në këto sinjalet e kuqe të Greqisë, është një djalë nga Erseka, i cili, pra charges, aty për cilën akuzohet, është dëmet e prerjes së pyllit. Ka prerë drut në pyll, thot në një zonë e cila është zonë pyjore, me sa duket në Greqi, dhe mundet të ketë krijuar një dëm që e kalon vlerën e 10.000 euros. Ka edhe për këtë çështje? Në kërkim nga Interpoli?
Pra se ka prerë drut? Në qoftë se Sigurisht të janë dëme të mëdha, për ne ndoshta nuk konceptohet, për ata mund të jetë shumë e rëndësishme dhe sigurisht, por e kam fjalën, edhe në këtë rast ka kërkime nga Interpoli? kërkimi Ka nga Interpoli vjen për shkak të kërkimit nga drejtësia. E kuptoj. Dhe kur drejtësia kërkon një person për një vepër penale, nuk është e rëndësishme për çfarë. Qartë. Në qoftë se ti nuk e gjen brenda territorit, je i detyruar të shpallësh atë të bashkëpunosh. Domethënë Kështu që nuk është e thënë lloja e krimit dhe niveli i krimit. Madje edhe në Shqipëri ka një statistikë, që ajo që ju thatë në fillim, 718 persona të shpallur në kërkim, edhe këtu ka dhe një klasifikim, për shembull vend parë është Durrësi, me numër më të madh të kërkuarve. Durrësi. Po. Dhe vendi i fundit që vjen është Gjirokastra, me numrin e personave në kërkim. Pra kjo është statistika. Dhe pastaj mas Durrësit vjen Shkodra, Tirana, Lezhë, kështu ka një shpërndarje që tregon pak a shumë që edhe se si është përqendruar edhe intensiteti apo krimi në Shqipëri. Dhe në kuadrin e kësaj pastaj sigurisht që në moment që ti nuk e gjen brenda një afati të caktuar, atë brenda territorit, je i detyruar të kërkosh pastaj kërkim ndërkombëtar. Sikurse ka qenë kërkim ndërkombëtar, por edhe kërkim duke u drejtuar dhe vetë publikut. E kemi parë që her pas here policia i ka kërkuar ndihmë dhe publikut dhe madje ka shpallur dhe vlerë monetare që kush e gjen, dhe kush ka informacion. Pra këto kanë qenë disa nga format që personi shpallet në kërkim. Do kemi mundësi të ulemi përsëri, po të falenderojmë shumë që ishe sot me ne ditë të mbarë. Ndërkohë ne do të shkojmë me Akil Osmanin nga Meteo.al për të na treguar se si do të jetë kjo javë. Akil, mirëmëngjes. Si do të jetë parashikimi? Sot me mbizotërimin e modit të qëndrueshëm, duke bërë që të kemi intervale me kthjellime të pakën deri në orët e pasdites, më pas ditja dhe mbrëmja do të sjellin kalime të lehta të vranësirave, vranësira të cilat pritet që më të shpeshta të bëhen ditën e martë. Do të kemi her pas here grumbullime dhe zhvillime të përkohshme të vranësirave, duke bërë që ditën e martë kemi dhe mundësira për rreshje shiut, të cilat do të jenë sasira shumë të pakta. Është një situatë e përkohshme. Pasi duke filluar mbrëmja e ditës martë dhe në vijim kemi përmirësim gradual të kushteve të modit, duke bërë që të paktën deri ditën e premte pjesa më e madhe e territorit shqiptar të jetë në mbizotërimi e modit të qëndrueshëm, duke bërë që para ditët të vijojnë të kemi intervale të gjata me diell, kryesisht më të dukshme do të jenë zonat bregdetare dhe qytetet e zonës së ulët, duke përfshirë këtu edhe kryeqyteti, ndërsa në zonat malore her pas here vranësira do të jenë më të shpeshta. Do të bëhen më të dukshme në pjesën e dytë të javës, duke bërë që nga dita e premte dhe për gjatë fundjavës ka sinjale që të kemi prezente edhe sërish rreshjet në territorin shqiptar. Për sa i përket temperaturave të ajrit, maksimum e ditën e sotme pritet të jenë rreth vlerës 18 gradë Celsius, që janë rreth 4 gradë më të larta se sa vlerat normale, do të vijojë rritja e temperaturave të ajrit për gjatë ditës së martë, duke bërë që të kemi maksimum e rreth vlerës 19 gradë Celsius. Për sa i përket pjesës tjetër të javës, do të kemi një rënje të lehtë të temperaturave të ajrit, duke bërë që maksimumet një rreth vlerës 17 apo 18 gradë Celsius këto temperatura në orët e mesditës, ndërsa vlerat minimale do të jenë 18 kur do ta kapi 18 gradë në cilën ditë apo për gjatë gjithë javës? 18 gradë do të jenë në ditën e sotme. Kemi maksimumet të cilat do të jenë në 18 gradë Celsius dhe qytete si Durrësi, Saranda, Vlora, për sa i përket kryeqytetit pritet të jenë në vlerës 17 gradë Celsius. Dita e nesërme do të sjellë një tjetër rritje të temperaturave të ajrit, duke bërë që maksimumet jenë edhe në 19 gradë Celsius dhe shënohen maksimumet për gjatë vijës bregdetare në qytetet, siç e tham, Durrësi, Vlora apo Saranda, këto janë ato të cilat regjistrojnë edhe temperaturat më të larta. Pranverë edhe kjo javë e shkurtit, menduam se pyetëm dhe Akilin javën e shkuar se kur a do rikthehet dimri për gjatë shkurtit, por jo, jemi sërish në këto vlera. Besoj edhe Kosova dhe është në të njëjtën situatë, apo jo? Dhe pritet të ftohet ky moti? Kosova dhe Maqedonia e Veriut, po do të jenë në ndikimin e temperaturave të larta për sa i përket kësaj jave me maksimume që regjistrojnë vlerës 15 apo 16 gradë Celsius, shumë të larta edhe për Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut. Për sa i përket të kushteve atmosferike, sot kemi dominim të modit të qëndrueshëm. Dita e martë edhe për Kosovën dhe për Maqedoninë e Veriut do të bëjë që të kemi vranësira më të shpeshta, mundësira për rreshje të pakta që do të jenë prezente në Maqedoninë e Veriut, ndërsa në Kosovë do të jenë pothuajse të papërfillshme rreshjet, duke filluar nga dita e mërkurë dhe të paktën deri ditën e premte për këto dy republika do të kemi përmirësim kushteve të motit, por ka sinjale që fundjava të sjellë prezente vranësira të rreshjet. Është ende larg, ne do të jemi sërish bashkë për ta parë me qartë këtë situatë, por sinjale këto janë.
Mrekulli, falenderojmë shumë Akin që ishe me në mëngjes. Javën na e zbukurova akoma dhe më shumë, javë të mbarë edhe ty. Javë të mbarë. Ne ndërkohë miq, do të shkojmë tani tek Tokyo Tirana. Është kolegja jonë virtuale, e cila do të na jap një përmbledhje të fundjavës për sa i përket dhe edicionit informativ. Kështu që Tokyo, të përshëndesim radha për të. Përshëndetje, unë jam Tokyo Tirana. Ju ftoj të ndiqni titujt kryesor në Euronews.al Albania. Shtëpitë e 2 vëllezërve në Gjirokastër u shkrumbuan pasi u përfshin ditën e diel nga flakët. Zjarfiksit bën me dije se rreth banesave të djegura u gjet municion dhe fishek të braktisur, që vunë në rrezik jetën e zjarfiksve. Zjarri nisi nga çatia dhe dyshohet se është shkaktuar nga një shkëndijë elektrike. Në banesat e vjetra jetonin një çift të moshuarish dhe në banesën tjetër vetëm një burr. Fatmirësisht nuk raportohet për të lënduar, por vetëm për dëm material. Në vend ngjarje kanë ndërhyrë 4 automjete zjarfikse si dhe forca policie. Ndërkohë që kanë mbetur rreth 24 orë nga protesta e PD-s. Sekretari i përgjithshëm Flamur Noka si dhe kryetari i grupit parlamentar të kësaj partie Gazmend Bardhi u kanë bërë thirrje qytetarëve korçare të jenë të pranishëm në protestën e thirrur nga PD në datën 20 shkurt. I pyetur nga Euronews.al Albania mbi skenarin e mundshëm të kësaj proteste, sekretari i përgjithshëm Flamur Noka është përgjigjur shkurt duke thënë se protesta është protestë, duke lënë të hapur mundësinë edhe të ndodhive të paparashikuara. Për të 4-ën herë blegtorët e Jugut kanë protestuar sërish në vendin e quajtur Ura e Kardiqit. Sipas blegtorëve, kërkesat e tyre nuk janë plotësuar. Ata kanë firmosur një peticion drejtuar Ministrisë së Bujqësisë me kërkesat për rritjen e çmimit të qumështit, dyfishimin e subvencioneve, transparencë në ndarjen e kullotave dhe investimet për veprat ujitëse në blegtori. Blegtorët e Jugut konfirmuan se do të vazhdojnë protestat për plotësimin e kërkesave të cilat i cilësojnë të domosdoshme për zhvillimin e sektorit të blegtorisë në jug të vendit. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka thënë se presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, qëndron prapa sulmit në Banisk të Zveçanit ku u vra arreshteri i policisë së Kosovës, Afrim Bunjaku. Në një intervistë për median arabe, Al-An, Osmani tha se i është konfirmuar edhe nga aleatët se Vučići qëndron pas sulmit të 24 shtatorit. Presidentja ka thënë se Kosova ka kryer hetimin e saj nëpërmjet institucioneve përgjegjëse, duke shtuar se një pjesë e hetimit është publikuar e një pjesë varet nga policia se kur do të publikohet. Islam Dudaev çon Shqipërinë në majën e Evropës. Në finalen e peshës 65 kg, ai fitoi 2-1 ndaj rusit Gaxhimurad Rashidov. Një sfidë e luftuar që në fund shkoi për rusin e naturalizuar prej 2 vitesh Kuqezi. Për 29 vjeçarin kjo është medalja e tretë nën flamurin ton. Në vitin 2022 ai u ngjit 2 herë në podium. Në lojrat mesdhetare në Oran të Algjerisë në peshën 74 kg dhe në Evropianin e Budapestit në peshën 65 kg. Profesionist prej vitit 2017, Dudaev garon në mundjen e lirë dhe në Bukuresht ai arriti rezultatin më të mirë në karrierë. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për sot. Për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Në vazhdim do të jenë kolegët e mi Greta dhe Flori. Ju ftoj t'i ndiqni. Dëshirat nuk plotësohen vetvetiu. I e ti që i bën ato realitet.
Në këtë pjesë ndalemi te një zhvillim shumë shpes dhënës nga mjekësia për një rast shumë të rrallë që sigurisht na ka bërë të mendojmë që shumë gjëra mund të ndryshojnë për sëmundjet të cilat është folur që nuk janë të shërueshme. Do ndalemi te një rast i një 13 vjeçari që thuhet që është rasti i vetëm në botë që është shëruar nga kanceri i rrallë i trurit. Kur Lukas në fakt u diagnostikua me një lloj specifik të tumorit të trurit në moshën 6 vjeçare, nuk kishte dyshim për prognozën. Por mjeku francez Jacques Grill ende ka reaguar emocionalisht kur tregonte se si ka treguar prindërve të tij për sëmundjen që Lukasi në fakt në atë moshë kishte. Lukasi tani është 13 vjeç dhe nuk ka asnjë gjurmë të tumorit. Ai është prekur nga glioma e trurit, një lloj tumori i rrallë që deri më tani nuk ka pasur asnjë rast shërimi. Ky është fëmia i parë në botë që është shëruar, një kancer agresiv. Sipas të gjithë subjektive të cilët e kanë trajtuar, ne nuk po ndalemi më në detaje, sigurisht do të bisedojmë me mikun tonë të emisionit dhe neurokirurgun e famshëm Kita Sallabanda. Mirëmëngjes, mirë se na erdhët. Mirëmëngjes, doktor. Mirëmëngjes, kënaqësi me juve. Kënaqësi edhe për ne. Një rast i rrallë shpresdhënës, kështu e nisëm të paktën edhe tregimin e këtij lajmi, por sigurisht ju të na tregoni pak më shumë se me të vërtetë ka qenë rasti i parë i shëruar nga ky kancer kaq agresiv dhe i vështirë, po. Shiko, glioma difuze të trurit, që është diagnoza e këtij fëmijë, janë glioma difuze të trurit, janë në trurin e mesëm. Është një patologji që nuk është e rrallë në fëmijët, është një patologji frekuente në ato moshat, po natyrisht është një patologji shumë agresive. Rasti këtij fëmije, në të njëjtën kohë me këtë fëmijë kanë qenë 7 fëmijë të tjerë të cilët janë futur në atë që quhet në një kërkim shkencor për përdorimin e një medikamenti që quhet everolimus. Everolimus është një trajtim medikamentos që merret nga goja dhe është përdorur për trajtimin e kësaj sëmundje të glioma difuze të trurit. Është një sëmundje që neve deri tash e kemi trajtuar me radioterapi dhe duke trajtuar me radioterapi neve kemi mundur ta ngadalsojmë zhvillimin e kësaj sëmundje, por asnjëherë nuk kemi mundur që ta kurojmë këtë sëmundje. Në fakt, mjekësia ka bërë hapa shumë të rëndësishme në trajtimin e tilla sëmundje, sidomos në trajtimin e kancerit, në të gjitha aspektet e saj, jo vetëm në trup, por edhe në të gjitha aspektet e tjera të trupit. Dhe ky rast është bërë i njohur sidomos në ditën e luftës së kancerit pediatrik. Prandaj u bë i njohur jo vetëm në atë që juve shpallet, por në gjithë botën u bërë i njohur dhe neve të gjithë mjekët i dinim se çfarë po zhvilloheshe në fushën e trajtimit të kësaj sëmundje. Tani unë dua të jem realist sepse jam specialist i kësaj fushë, them që është kjo zgjidhja definitive e kësaj sëmundje, jo, sepse nga 8 të smurët vetëm ky djali është shëruar, të tjerët janë në fazën e shikimit se si do zhvillojnë sëmundjet e tyre. Një, dhe e dyta, pyetja e dytë që neve trajtojmë nga ana shkencore është që mbas 2 vjetësh, 3 vjetësh do rishfaqet përsëri këtë sëmundje, këto janë pyetje të cilët neve duhet i bëjmë. Por suksesi është atje dhe unë jam optimist që kjo rrugë që kanë dhënë sidomos këto studime që bëhen në Universitetin e San Francisco në Kaliforni, do të na japin shumë armë në dorë për të luftuar të tilla sëmundje. Shikoni, mjekësia e sotme ka ndryshuar shumë. Ju nuk mund të imagjinoni, unë ja u them studentëve të mi që mjekësia që unë kam njohur ka ndryshuar, mjekësia që ata po njohin sot për 5 vite do të jetë ndryshme dhe për 10 vite do të jetë akoma më ndryshme sepse po bëhet investime shumë të mëdha, sidomos në çështjen e trajtimit të sëmundjeve të kancerit. Dhe mbi të gjitha po shkojmë te kanceri pediatrik sepse është ajo ku neve na vë më tepër, kanceri pediatrik. Prandaj përdorimi i këtyre medikamenteve që rrisin kapacitetin imunitar të trupit për t'u përgjigjur sëmundjeve të ndryshme, këtij kancerit si mund ta quhet, neve po luftojmë shumë dhe kemi arritur suksese jashtëzakonisht të mëdha. Doktor, po për të kuptuar diçka në këtë rast, ka patur një ndërhyrje kirurgjikale? Ka pasur vetëm një biopsi, nuk ka pasur një ndërhyrje kirurgjikale, ka pasur vetëm një biopsi stereotaksike që bëhet që vendoset diagnostika dhe nuk ka pasur asnjë lloj tjetër ndërhyrje kirurgjikale sepse atë ku lokalizohen këto tumore nuk mund të bëhen ndërhyrje kirurgjikale. Ndërhyrje kirurgjikale në ato vende mund të shkaktojnë vdekjen ose mund të shkaktojnë një deficit neurologjik shumë të rëndësishëm ndaj të smurit në këtë rast ndaj këtij fëmije. Kështu që kemi pasur një biopsi, biles nganjëherë neve i trajtojmë edhe pa biopsi fare, se të dhënat radiologjike janë të plota që mund të na japin atë imazh që quhet
të glioma difuze të tella të trurit. Domethënë nuk ka nevojë. Qartë, po pra ne këtu flasim për një kurim totalisht vetëm nëpërmjet një ilaçe. Po, neve flasim për një kontroll të smundje, nuk do t'isha kaq optimist ato që fjalën kurim, sepse ja u thash. Ato një kontroll të smundjes vetëm nëpërmjet një mjekimi, po. Po kjo është një gjë shumë e vërtetë, sepse për shembull neve jemi duke aktivizuar ato që quhen trajtimi celular dhe trajtimi gjenetik në nivel të qelizën dhe në nivel të informacionit gjenetik. Këto trajtime që nëpërmjet rritjes së aktivitetit të qelizave T, që janë ato qeliza që e mbrojnë organizmin, ka pasur efekte shumë të mira. Prandaj ky rast, edhe sepse është një rast i shkëputur, na bën të mendojmë që jemi në rrugë të drejtë dhe na bën që të vazhdojmë të shpenzojmë në studimet në këtë fushë. Doktor, a keni patur ju raste kur ju është dashur që të ndërhyni ndoshta tek një fëmijë apo jo specifikisht një rast i tillë? Natyrisht që kemi pasur, sepse neurokirurgjia pediatrike është një fushë shumë e zhvilluar këtu tek neve. Neve kemi trajtuar ato sëmundje që janë zakonisht më të zakonshme, që janë si janë meduloblastomat, ependimomat, që janë domethënë ndërhyrje kirurgjikale që janë bërë me shumë sukses. Por në atë vend ku është lokalizuar, çka imazhi radiologjik që kanë vënë atje nuk është i saktë. Domethënë i smuri fëmia ka pasur tumorin e një vend shumë të komplikuar për të bërë një intervencion kirurgjikal. Domethënë që në atë vend ku e ka pasur ky fëmijë këtë sëmundje, është e pamundur që të bëhet një intervencion kirurgjikal pa shkaktuar një problem shumë serioz ndaj fëmijës. Doja t'ju pyesja nga eksperjenca juaj në gjithë këto vite, edhe sillni ndonjë rast për shkakun që e kujtoni që mund të ketë qenë edhe emocionues për ju? Po natyrisht, kam pasur një fëmijë që ka qenë po janë gjithmonë në trurin e vogël, me meduloblastom në trurin e vogël, të cilët kanë qenë gati në periudhën e humbjes së jetës, dhe e kam operuar 2 herë, sepse ishte një tumor kaq i madh që nuk mund ta hiqja menjëherë, sepse po ta hiqja menjëherë do të kishte shkaktuar dëm në fëmijës, dhe operova në 2 herë. Dhe ky fëmijë mbas 20 e ca vjetësh, ja u them mbas 20 e ca vjetësh, më gjeti që ta dini është sot një avokat i njohur në Shqipëri, më gjeti edhe më thotë, doktor më thotë, prindit më kanë thënë që juve më keni operuar dhe unë dua mbas 20 e ca vjetësh, 26-27 vjetësh, ju falenderoj për këtë operacion se unë sot jam gjallë pal jush. Është një ngjarje reale, biles në qoftë se ai më dëgjon, me siguri do të gëzohet. Wow, ka qenë një rast domethënë që ju e keni operuar në Shqipëri përpara disa viteve, le të themi që mund të ketë qenë edhe në fillimet e karrierës tuaj. Besoj që ju sapo ishit investuar në neurokirurgji. Po, sepse unë kam bërë neurokirurgjin pediatrike, kam zhvilluar kryesisht në Shqipëri, pastaj kur erdha në Spanjë u mora me neurokirurgjin më të mëdhenjve, domethënë në moshat e adulte. Po neurokirurgjin pediatrike kam zhvilluar kryesisht në Shqipëri në ato vite që kam qenë nga viti 94 në vitin 2000. Shumë e bukur. Histori vërtet shumë e bukur. Edhe sidomos pas se gjetur pas 20 vitesh. Që ai e shikon këtë, po ta shikoj këtë emision do më shkruaj më njëherë, sepse më ka ardhur me gjithë prindit, ka ardhur ai vetë më takoj duke më falënderuar, duke më thënë që unë jam ai djali i vogël që më ka operuar, ma kanë thënë prindit e gjithë kamerat. Po ju jeni takuar në Spanjë, takimi juaj ka qenë rastësishëm në Spanjë apo në Shqipëri? Jo, në Shqipëri. Ai më kërkon nëpërmjet LinkedIn, më kërkon nëpërmjet Facebook-ut dhe u takuam në Shqipëri bashkë me të dy prindrit e tij, me nënën dhe tjam, me nënën dhe tjatin. Një lajm fantastik dhe besoj raste shpëtimit të jetës së shumë personave keni pasur mundësi për gjatë gjithë karrierës tuaj. Në fakt, edhe pse një profesion shumë i vështirë, kirurgjia dhe sidomos në një pjesë në një nga organet më të rëndësishme sikurse është truri. Doktor, nëse mund t'ju pyes pak, ju thatë që bashkë me këtë djalin 13 vjeçar, ishin dhe 7 fëmijë të tjerë të cilët vuanin nga kanceri i gliomës së trurit. Për 7 fëmijë të tjerë, si është fati i tyre? Pra, kanë arritur janë në fazën e studimit. Po, i kemi përdorur, domethënë kjo është në fazën e studimit. Neve të dy në Francë, në Gustave Roussy, shikoj, Gustave Roussy është një institut shumë i famshëm në Francë, që merret me trajtimin e smurëve, nuk është i specializuar për pediatrin, por megjithatë atë kanë bërë futjen e këtij medikamenti që ja u thash, që është everolimus për trajtimin e smundjeve të trurit. Dhe sidomos në rastin e kësaj gliomës të trurit. Unë kam qenë atje dhe kam shumë kolegë në Gustave Roussy, dhe me të vërtet bën një punë shkencore shumë të madhe dhe investigim shkencor shumë të madh që është nga gjërat më të rëndësishme në mjeksi. Nga këta të 8 të fëmijët, 7
janë në fazën e observimit dhe ky ka pasur një rezultat shumë pozitiv. Unë mendoj dhe shpresoj që edhe këta 7 të tjerë do të ketë një rezultat shumë pozitiv. Po mos harroni që ky fëmijë ka mbledhur në shumë vende. Domethënë ky ka ardhur nga vende të ndryshme dhe ka vajtur në Gustav Rusi për të bërë këtë trajtim. Dhe këto trajtime janë shumë specifike, nuk bëhen në çdo vend, nuk bëhen, janë shumë të shtrenjta. Ky është një nga objektivat e mjekësisë sotme, që ato trajtime që janë shumë të shtrenjta t'i kthejnë në trajtime të lira, që të kenë një përdorim masiv në të gjithë popullatën, sepse në këtë pikë doja që të pyesja pak më parë. Neve nuk mund të pretendojmë që të trajtojmë 7, neve duhet të trajtojmë 707. Po, e vërtet. Domethënë që ky është një objektivat e mjekësisë sotme, që trajtimet e shtrenjta efikase të kthejnë në trajtime më të lira që mund të përdoren për gjithë popullatën. Shiko, doktor, doja t'ju pyesja pak më përpara dhe në fakt ju na dolët në shteg. Ne e harrojmë, por nga ana tjetër edhe e mirë kuptojmë, sepse një prind mund të shpenzoj para pafund për një fëmijë të tillë. Po edhe kjo është një rëndesë psikologjike, emocionale, ekonomike gjithashtu. Sa mund të shkojë një trajtim? Për cilat shifra flasim? Kur bëhet fjalë që është një ndërhyrje, pra është një kurë e shtrenjtë. Shiko, mund të shkoj 50-60.000 deri 100.000 euro një trajtim për këta sëmundje. Po unë do t'i bëj një rast, jo një fëmijë, para 3 ditësh më erdhi një sëmundje në Spanjë me një tumor të ngjashëm, po ishte 45 vjeç, 48 vjeç, një burr i martuar që kishte 3 fëmijë. Dhe kishte në të njëjtat kushte kishte atë tumorin, nuk ishte mosha pediatrike, po ishte moshë madhe, adulte domethënë. Dhe në të gjitha vendet i kishin thënë që nuk ka asnjë mundësi për të shëruar. Atëherë unë i rekomandova një trajtim që vetë trajtimi, procedura e trajtimit bën rrotull 60.000 euro, një trajtim me protonterapi. Dhe më them që ky është trajtimi optimal, trajtimi më i mirë për ju. Pastaj ka një trajtim të gradës 2, i thash që është më i lirë, po trajtimi më i mirë që mund të bën për juve është ky. Dhe ju më përgjigj në mënyrë shumë të qetë. Dëgjoj, unë kam 3 fëmijë, unë dua të jetoj se duhet të ris të 3 fëmijët e mi. Kam çfarë kam, të gjitha gjërat do t'i bëj në funksion të smundjes time, sepse dua të jetoj dhe dua të shikoj fëmijët e mi që jetojnë. Dhe ne pikërisht sot ai i smur shkon dhe fillojnë trajtimin që unë i propozova. Por kjo nuk është rrugë zgjidhja. Domethënë unë ja u them si mjek dhe si njeri, domethënë si human, neve duhet i kthejmë këto smundje të shtrenjta, këto trajtime të shtrenjta në trajtime të jenë aksesibël për të gjithë popullatën. Sepse jo të gjithë, me gjithë dëshirën e madhe mund të kenë paguajnë 60.000 ose 100.000 euro për të bërë një trajtim të tillë. Unë nuk e di saktësisht se sa bën ky trajtimi në Gustav Rusi, sepse ndofta është në një fazë eksperimentale dhe mund të kenë bërë edhe në formë gratuite, domethënë mund të kenë bërë kërkimi shkencor. Mund të kenë bërë edhe gratis, por në të gjitha të dhëna laboratorike këto trajtime janë shumë të shtrenjta, prandaj them që është objektivi mjekësisë të kthejnë në trajtime të lira. Pra kur flasim për këto vlera, çfarë i kushton kaq shumë mjekësisë? Janë aparaturat të cilat kanë këto vlerë, janë medikamentet? Jo, është aty futet gjithë procesi i kërkimit shkencor. Domethënë, për të arritur në atë mjekim, për të arritur në atë medikament ose për të arritur në atë mënyrë trajtimi, ka një vit, ka 5 ose 10 vjet studime shkencore në cilën marrin pjesë shumë njerëz. Marrin pjesë shumë shkencëtar, përdoren shumë aparatura, përdoren shumë preparate. Dhe kur det vlera reale e këtij mjekimit ose vlera që ata i vënë këtij mjekimit, atëherë marrin në konsiderat të gjitha këto, sepse me të vërtetë ka një diçka sot në mjekësi që ndofta unë nuk jam dakord që kërkimi shkencor është shumë i shtrenjtë. Është shumë i shtrenjtë sepse të gjithë këto farmaceutikat e mëdha që bëjnë studime shkencore harxojnë shumë, po ndofta janë çmime eksesive në vënien e këtyre medikamentit. Por nëse ky medikament do të vihet në përdorimin e përditshëm dhe do ta përdorin shumë njerëz, atëherë me siguri çmimi i këtyre medikamenteve do të bjerë. Por nuk është, domethënë si të thuash, çmimi i vet preparatit. Po ka gjithë puna që është bërë. Gjithë puna që është bërë. Prandaj kjo është me të vërtetë me shumë e kushtueshme dhe ka shkencëtarë që punojnë ditë, muaj, javë, vite të tëra për të arritur deri atje. Dhe prandaj janë vlerë. Doktor, t'ju pyesim, duke qenë se ju tashmë prej vitesh njiheni si një nga neurokirurgët më të mirë në botë, keni shumë shqiptarë që për problematika të ndryshme ju shkruajnë, ju kontaktojnë, duan të vinë në Spanjë për një ndërhyrje apo ju kërkojnë juve që të vini në Shqipëri. Keni pasur një rast të rrallë me cilin jeni përballur?
Është, me të vërtet kam, nuk mund të imagjinoni sa kam, por nuk është koha që unë të them se sa kam, me dhjetra, mos të me qindra. Raste të vështira, po, shumë të vështira, kemi pasur para një 2 javësh dhe besoj që ajo pacienta do të dëgjoj një rast jashtëzakonisht të vështirë, që vinte nga Shqipëria, me 8 tumore të kokës, në një sëmundje që është me të vërtet, ishe shumë e vështirë që të trajtohet, dhe neve jo vetëm që e trajtuam këtu, unë jo vetëm që e trajtova këtu në Spanjë, por me kushte jashtëzakonisht të pavarshme ekonomike, sepse ajo familja nuk kishte mundësi që të mund ta përballonte shpenzimet e atij trajtimi. Megjithatë, dhe nuk e harroj se më thatë për një rast sa letrën që ajo më dërgoi mbasi mbaroi trajtimin ishte me të vërtet prekse, sepse dhe ajo ishte një vajzë që e kuptonte rëndësinë e saj, ajo studente. Sa vjeç a E studente? kuptonte rëndësinë e sëmundjes së saj, dhe me të vërtet letra që më dërgoi mbasi mbaroi të gjithë trajtimet, ja u them edhe një në kushte jashtëzakonisht të pavarshme ekonomike, sepse unë mendova për gjendjen që kishte ajo familje, ishte me të vërtet prekse. Ky është rasti i fundit i 10 rasteve të tjera që ndodhen nga Spanja, nga pjesa tjetër e botës ose edhe nga Shqipëria. Doktor, çfarë ju kishte shkruar në letër në Xhamadani në një moment? Mene? Në esens më kishte kuptuar që kam pasur fatin, më thotë që të takoj në këtë moment të vështirë të jetës time një mjek si puna juaj, që jo vetëm është mjek, por është dhe një njeri human, që më trajtoi jo vetëm si të smur, por e si njeriu tim të afërt. Është një letër e gjatë, pak a shumë, por kjo ishte esenca e asaj që kishte shkruar, sepse ajo ishte konsciente që asnjë njeri nuk i kishte dhënë zgjidhje për atë sëmundje dhe ishte shumë vështirë, si ishte me vërtet 8 tumore në kokë, dhe neve i zgjidhëm të 8 tumore që kisha ajo në kokë. Doktor, ne ju falenderojmë shumë për gjithë kontributin tuaj që i jepni, jo vetëm në mjekësinë ndërkombëtare, po mbi të gjitha edhe me këto informacione, me këto biseda shumë të rëndësishme, sepse ndërgjegjësojmë dhe shqiptarët, të cilët ndonjëherë duhet, duke filluar që nga kjo, që duhet shkojnë dhe të vizitohen atëherë kur kanë një shqetësim. Kjo është gjë e parë, ta kemi pjesë të kulturës tonë, mbi të gjitha. Dhe më pas besojmë edhe tek mjekët, të cilët janë profesionistë. Faleminderit shumë, doktor. Faleminderit për ftesën, se ishte me të vërtetë interesante, dhe 2 mesazhe t'ju çoj. Patjetër. 1, mjekësia por përparon shumë, dhe 2 që duhet të kthejmë gjithë këtë mjekësi të shtrenjtë në një mjekësi aksesibël për të gjithë njerëzit. Mbi të gjitha, e vërtet. Faleminderit edhe një herë, doktor. Faleminderit, doktor. Faleminderit, gjithë të mirat. E mbyllim këtë pjesë të programit me mjekun neurokirurg Kita Salabanda dhe pas pak do të shkojmë tek një ngjarje e cila ka ardhur nga India. Do të jetë veti indiani, Babaxhi, i cili do të flasë për këtë ngjarje pas pak. Eja në platformën më të dashur televizive. E argëtohu me programet që ti gjithmonë dëshiron. Sporte, filma, show e spektakël. Të gjitha bashkë me ofertë në abonimin 12 mujor. Si dhe dhurata për çdo klient të ri, gjatë gjithë këtij muaj. Dhe ky është vetëm fillimi në 20 vjet digital.
pak tek një ngjarje e cila vjen nga India, është bërë goxha virale edhe në mediat ndërkombëtare, ndoshta për të kuptuar diçka më shumë, përse Prahlat Gujar, 38 vjeç, është ngjitur mbi një gardh rreth 8 metra të lartë në mënyrë që t'i afrojë luanit dhe pasi ka hypur me sukses para se stafi të kishte kohë për të reaguar, në fakt duket se ka qenë luani ai që e ka ngrënë. Sigurisht që ka qenë një ngjarje e cila ka qenë shokuese, por incidenti ka ndodhur të enjte në parkun zoologjik Sri Venkateskara, Andhra Pradesh, në Andhra Pradesh në Indi. Stafi e kishte paralajmëruar më parë, megjithatë duke se ai ka vazhduar. Ende detajet nuk është se dihen shumë, por ne do të kemi në fakt të ftuarin ton nga India, i cili është dhe mentor spiritual, Babaji. Good morning, Babaji. Good morning, Babaji. Good morning everyone. Greetings from India. Thank you. Greetings from Tirana also. Babaji, can you tell us more about what happened? Na trego pak më shumë se çfarë ka ndodhur. In Sri Venkateskara. Gujar, yes. Yeah, well, it's a really tragic Është një ngjarje tragjike që ka ndodhur in Andhra Pradesh, which is in the southern part of India. E cila ka ndodhur në një zonë në jug të Indisë. The zoo is around Është një park zoologjik 2,200 hectares. Që është 2.200 hektar animals. Që ka specie të ndryshme, kafshë të ndryshme. Asia is the largest zoo. Ky është një nga parqet më të mëdha zoologjike në pjesën e Azisë, thot ai. He's originally from there, but he came to Personi në fjalë është ka ardhur për të bërë një vizitë, personi i cili ka ndruar jetë, ka ardhur për të bërë një vizitë, ka kaluar gardhin në cilin ishte gardhin e sigurisë në cilin ndodhej luani dhe ka kaluar brenda për të bërë një fotografi. The guy was drunk. He was under intoxication, and even the guards tried to stop him, but somehow from the tree or maybe from a water tank, he jumped up around 12 to 15 feet of railing, and he ended up just to take a selfie, he ended up giving his life. Duke treguar që ka kaluar rreth 15 metra really tragic and horrifying brenda hapësirës. Është një rast tragjik, thot ai. But Babaji, do you know if the person Prahlat Gujar was a blogger, a TikToker, a person with influence, that he wanted to make like a selfie to be popular or on social media? Ky personi në fjalë i cili ndroi jetë për shkak të këtij gjesti ishte një person i famshëm në rrjetet sociale që e bëri këtë gjë për të tërhequr vëmendja, për të bërë i famshëm në rrjetet sociale? Well, till now it's hard to tell about Është vështirë për thënë edhe arsyen pse ai e kreu këtë veprim. Currently, as per the police statement, nga deklarata e policisë, case registered by the zoo authorities because there was a death because of an animal. So all we can find is like a identity card from his wallet. Gjithçka që u gjet, u mor vesh është që u gjet kartë identiteti dhe kuleta e tij. So I'm not sure if the family are still aware of it, but maybe till now they have found the family of the guy. But dhe ishte pak problem gjetja familjarëve, nuk e di thot nëse janë gjetur ende familjarët dhe sigurisht kanë marrë vesh për lajmin. Por deri më tani nuk kam një informacion sa i përket profesorit e tij nëse ka bërë këtë gjë për të bërë i famshëm në rrjetet sociale. Por në rrjetet sociale shpeshherë thonë shohim gjëra idiote, tentativa idiote për të bërë famshëm në rrjetet sociale. Which kind of caught you up in a vicious cycle of living in a different reality. Është një realitet ndryshe, thot ajo që ne shohim në rrjetet sociale dhe një herë përpiqen it could be said that që të bie në sy. The zoo authority, like if we take care of the security, I think people who are drunk, they should not be thot njerëzit të cilët janë të pirë nuk duhet të futen në këto kopshte zoologjike sepse sigurisht kërcënojnë vetë jetën e tyre duke bërë veprime të ngjashme me këtë që ka bërë dhe vetë 38 vjeçari. Babaji, but how are usually the zoos in India?
Are they safe? Are there open spaces? Zoologjike në Indi janë të sigurta Because apo janë it's a bit hapësira weird të hapura, në kuptimin që nuk ka edhe një lloj mbrojtje nga kafsha, kafaze ndoshta. Cages. Are there some cages in order to get into the lion's space? Sorry, I'm not able to hear Greta, and both of you are like talking at the same time. Please, just one at the time. I can hear one question, please. Yeah. So, how are the zoos in India? Do they usually are safe or open spaces? So, because just jumping and passing through a 12-meter, like, to be honest, it's a bit weird. Well, yes, totally. It's a very weird and really, I could say, lunatic act of a person to do that, especially going in a lion's den. It's death right there. It's a wild cat, it's a big cat. Anyone in the world would, I think, not take that action. If he's not mentally stable, I guess. But if we talk about the zoos, first of all, I should also mention again that this zoo is Asia's biggest zoo. So not just India, but if we talk about the zoos around in the whole Azile, nga kopshtet, në gjithë kontinentin e Aziatik është nga kopshtet zoologjike më të mëdha. There were other big cats there who holds a Guinness World Record. Like there was a leopard which came by itself to that area, and the leopard was actually twice the weight of the normal leopard. So it holds a big, I think, the world record for having a really different, body type. Also, there are really attractive tigers. So there are 3 tigers in that zoo. A thot që ka 3 tigra, thot, në këtë zonë. Dhe në parqet e ndryshme të Indis. Such kind of thing happened in the past. So there was another case in Hyderabad. Ka ndodhur edhe një rast, ka pasur edhe raste të tjera, një rast tjetër ka ndodhur disa vite më përpara. But it happened in Hyderabad. It also happened in Delhi, where a guy what happens? People that get into a tiger's cave. Yeah. But what happened in the past cases? So I didn't understand. The people get jumped into the fences of some animals and they get killed by them? Yes. Çfarë ndodhi pjesë me këto rastet? It happened before, even in India, in different zoos. Në Indi, në kopshtet e tjera zoologjike më përpara. And it happened around the world. There are a lot of cases. Ka pasur raste të tilla, ka shumë histori të tjera, që njerëz të tjerë kanë hyrë në kopshtet zoologjike, kanë hyrë në zonën e kafshëve, në strofën e tyre apo në kafazën në zonën e tyre. Dhe sigurisht pasojat janë të paparashikueshme. Harambe, I guess there was a big chimpanzee who took care of a little 6-year-old kid. I think it was in US. Tregon që jo vetëm në Indi, po dhe në vendet të tjera, tregon për një rastin një shimpanzeje ku ka kapur një fëmijë 6 vjeçar. When we see around things happening in the zoo. Pra ai po thotë që ka pasur raste të tjera ku edhe të qytetarët e tjerë janë edhe plagosur, por edhe vrarë më përpara, ndaj duhet të ketë edhe akoma më shumë siguri në këto kopshte zoologjike, që mos që të ketë jo vetëm një lloj ndarje që ata mos kenë mundësi që të hidhen që ta kalojnë, por njerëzit në këtë lloj mënyre, duke qenë se të sigurohet zona e cilën kafshët jetojnë, ta parandalojnë një ngjarje të kësaj natyre. But if you have any information, are there some cages in order to prevent people to get in contact with some animals, or some animals which are a little bit more dangerous than the others? E pyes pak nëse nuk ka pasur vetëm një lloj ndarje mes njerëzve edhe kafshëve, po ka pasur edhe kafaz të mëdhenj që një farë mënyrë kafshët të cilat janë pak më të rrezikshme, sigurisht janë pak më të mbrojtura nga njerëzit apo anasjellta. Well, when we talk about how the animals live in the zoo, there are cages in every zoo here. Ka thot kafaz. There were cages in the same zoo, and there are 3 main lions which are showcased every day. Every day there is a different lion that is sent outside in that area.
other two would be remaining in the cages. Okay. Thot ai thot që në rastin konkret thot dy luan janë në dy zona që janë në kafaz të mëdhej, kurse njëri është një lloj hapësire të lirë. They put him in this cage, so it's under observation by the zoo, caretakers. They are observing, and even the caretakers now are not going near the animals because zakonisht thot janë ata punojnësit e kopshteve zoologjike, të cilët janë duke mbikëqyrur dhe lëvizjen e kafshës, domosdoshmë ata të cilët janë në hapësira të lira në një farë mënyre. There are really nice big cats which are very famous around the world, and those tigers, if they kill some human or if they eat like some human being, they are called man-eaters, and which are very dangerous. So sometimes even the zoo authorities, Ka dhe disa kafshë që janë shumë të rreziqur, flet për një lloj tigri në rastin konkret babaxhia, që thotë që sigurisht thotë duhet të mbahen larg edhe njerëzve, të krijohen kushte pak më të sigurta për sigurinë e njerëzve të cilët vizitojnë kopshtet zoologjike. But did it happen any accident with the tigers? The tiger eats some. They have to put him down. Sorry, Babaji. Did it happen any? Sorry, can you repeat again? Okay, I will repeat it again. Did it happen any accident with the tigers that you were mentioning before? A ka ndodhur një aksident me këto tigrat të cilët ishe duke përmendur pak më parë që tha që janë pak të rrezikshëm? Yeah, there are a lot of incidents in the tribal areas I could say Sundarban, which is a big mangrove forest of India, which is very famous for people to come and spot tigers in India. So është një vend thotë shumë i famshëm në Indi ku njerëzit mund të shohin tigrat. Sometimes they dhe ndonjëherë like the little what do we say cows or some goats. So sometimes they can also attack humans, and if a tiger attacks a human in India, like in those forests, edhe njerëz. Në fakt janë disa lloj pyjesh, por besoj që janë ka fjalën për pyetje të mbikëqyrura. They have to put him down. Sepse janë në një lloj hapësire të lirë. Otherwise, once the tiger tastes the blood of a human, they never stop. They'll be coming again and again, and they'll start eating humans. Okay, but this one is a different case. It's a zoo. It's a zoo, okay. Situation. So far the line has just been. Ai po na tregonte pak më përpara për disa zona në Indi që janë pyje që sigurisht ndodhen disa lloj tigresh të veçantë, janë zona të cilat sigurisht mbikëqyren, por sigurisht thot ai që siguria nuk është kaq e madhe dhe kaq e mbikëqyrur sikurse është në kopshtet zoologjike, që situata pastaj sigurisht edhe ndryshon se i përket edhe rregullave të sigurisë. Babaji, I wanted you to ask the wild animals in India. There may be some. Do you usually or do you often listen to this kind of stories? Being hidden by an animal, eaten by them, sometimes scared by them, or have you personally been at a risk like this? Flori e pyet nëse, just a few seconds to translate it, Flori e pyet duke qenë se India shquhet për kafshë të egra, egzotike, ka pasur ndonjë rast tjetër që dikush është sulmuar nga një kafshë kësaj natyre apo vrarë, dhe nëse nuk e di nëse ke pasur ndonjë rast edhe tëndin personal për të na treguar, Babaji. Yes, of course, I have really great stories about spotting leopards because I live in the northern part of India, which is close to the mountains, Himalayas. Është një park që ndodhet në afër maleve. It's called Shivalik Hills, which is quite famous for leopards. And I have a farm very close to the wildlife sanctuary, so there are a lot of wild animals coming into my farm. Ka shumë kafshë të egra egzotike që ndodhen aty. We were having a bonfire at my farm in the forest, and we saw a big panther, a leopard, jumping from the top of the roof of the kitchen. Can you tell me once more what was the animal? I didn't. From the pond. So we had a little pond, which was natural pond for animals to come in and drink water. But they go out from the zoo? It's a zoo or is just a forest, this one? No. This story is my own experience. It's your own experience. This one is from my this is from the place where I live, close to Chandigarh, northern India. So it's called Morning Hills. If you go Ai po tregon për eksperiencën e tij personale, ku pranë shtëpisë së tij, zonës ku po jetonte, ka disa kafshë të egra, të cilat sigurisht mund të vinë edhe të vizitojnë njerëzit. And if you're very, very lucky, you might spot some leopards.
And if you go north into the mountains, we have really exotic and very rare afër maleve kemi kafshë egzotike dhe të rralla, tregon ai. Usually lives in like a couple and they like to hunt on the mountains and eating mountain goats. So people go on snow drives, we also do that. Once we went to the snow drive, nëse njerëzit shkojnë në këto zona, we got to spot edhe mund të shohin. A really amazing thing to, you know. Yeah, but even scary at the same time. So you have been in front of a leopard, Babaji? Yeah. Yes, there was 2 times I've seen leopard right in front of my face. And dy herë ka parë një leopard, tregon ai, atë momentin që ka shkuar për shtëpisë. I have a love for big cats and I have a really strong connection with the Black Panther. Dhe nga Pantera e Zezë? And it was... Ai tregon edhe për eksperiencën me një panterë të zezë, but it was near to your home, the Black Panther? Yeah, even I have really nice stories from my hometown. Ai tregon që edhe një panterë e zezë i është afruar afër shtëpisë në periudhën e Covidit. There was no traffic on the streets. There were animals because my city is very close to the wild Qyteti ti është pranë këtyre zonave ku janë të pasura me kafshë egra. Come down and they can come down to the city. So there was a time where very close to my house, like I live in a proper city, very well planned, which is like the architecture of the planning of the whole city is from a French architect. So the colony is very advanced. It is the most beautiful city in Chandigarh. Ai po tregon qytetin në cilin ai është rritur, thotë që është një qytet shumë i bukur, i cili ndodhet afër dhe një zone që ka dhe kafshë egra. In the city center we found a leopard coming in a house, so it was sleeping outside in the balcony, like in the big area of the... Sorry, can you repeat it once more? I didn't heard. There was a leopard came in the house. Yeah, so ka parë ka del nga shtëpia dhe ka parë një leopard mu tek dera e shtëpisë. Dhe ka pas edhe një pjesë balkoni ku ka qenë duke qëndruar aty. But how did you react, Babaji? Babaji, how did you react? Si reagove? Oh, I was so excited. My whole body was like vibrating high. I could feel really high energy because I have... ndjeva energjinë e asaj kafshë? Were you scared or were you excited? Life because I'm very... A ishe I friksuar? Yeah, I'm very much connected to the nature. Jam shumë I lidhur thot me natyrën, Babajia. I like to also connect with different animals. Më pëlqen të lidhem edhe me kafshët, which are like you meditate over different animals and even in meditation you can see them visiting. Se edhe në meditim thot është e rëndësishme kjo lloj marrëdhënie. Wait, Babaji, listen. I don't know if you can I don't know if you can hear me, but having a leopard at the door of your house, that's scary. That's not like... Yeah, that's... Të kesh një leopard dhe është shtëpisë, është e frikshme, Babaji. I would never want a leopard ringing my doorbell. Yeah, so... I ka ardhur leopardi. Nuk është e zakonshme thot I bie ziles. Leopardi. But that's normal, but how did you react? Did you just run away? A vrapove? Did you call the police, the authorities, maybe? What happens in these cases? So I'm telling you about the story when the leopard came in the city, which was on the news in my own city. I wasn't there. I wasn't like in the house where it happened, but I saw the story, like the news came up. So for me, it was very shocking and very exciting, and it was very, I think, dangerous to read something like that. Like the door of your house, there's a leopard coming in. But while we go to when we go on adventures, when we go into the Himalayas, we are all geared up with big cameras. Po kur lëvizim zakonisht thot marrim dhe kamera të mëdha me idenë e kafshëve. So we are in a safe space. But when the animals can come into the city, that could be dhe është interesant thot sepse mund të ndodhë që kafshë të tilla të kësaj natyre të egra mund të vinë edhe në qytet, pra nga pyjet dhe zonat rreth e rrotull. So a black panther and a leopard. Two wild creatures that you have seen in the city where you live.
Interesting, something that doesn't happen here in Tirana. Thank you Babaji for sharing with us your stories. Thank you for sharing your stories. Faleminderit që ndau historitë Babaji me ne, në fakt për gjithë ata që bëjnë plane për të shkuar në Indi, sigurisht është e rëndësishme të kuptojnë që s'ka nevojë të shkojnë fare në kopë zoologjik. Jo, nuk ka nevojë sepse ke leopardin aty ke dera. Babaji madje pas ka qenë dhe shumë i lumtur. Gjithsesi, kalojmë nga Babaji dhe shkojmë pak tek Rumunia, e cila nuk është hera e parë që vjen në programin ton, por këtë radhë vjen për të përshëndetur sigurisht Kosovën për ditën e saj të pavarësisë në këtë 16 vjetor. Ne duam që të ndalemi pak tek Xhamadani vija që Andrea Vilçan ka ndarë me ne. Është një video e shkurtër. Japim vetëm pak video dhe ndërkohë e ftojmë edhe atë në bisedë. Xhamadani vija është një këngë që reflekton dashurinë dhe përkushtimin ndaj adheut shqiptar. Unë, me dashurinë dhe respektin më të thellë, dua të ju sjell frymën dhe emocionet e kësaj këngë të mrekullueshme për ju sot. Kam një pikon si se ndërshë ku jem shqiptar, e kur malet mi me bora, për adeka nga si amora, e kur malet mi me bora, Andrea Vilçan ka përshëndetur me këtë cover kaq të bukur. Andrea, good morning. Thank you for this amazing cover for Kosovo's Independence Day. Thank you. Good morning, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si e ti, Andrea? Mirë, shumë mirë. Faleminderit shumë. Gëzuar për pavarësinë e Kosovës. Andrea, how are you? Fine, thank you. Now you learned Albanian, right? Some words. I studied my Albanian classes. Kam bërë këta kurse thot me gjuhën shqipe. 5 lessons until now, kam bërë 5 small steps. 5 ditë kurs. Tell us, what did you learn in those 5 times you've been like learning Albanian? Qa ke mësuar në këto 5 herë, 5 ditë që ke mësuar shqip në këtë kurs? Now I am learning the verbs. Tani jam duke mësuar foljet. With the verb jam? How to say jam. Unë jam, je, ajo është. Oh, amazing! Yeah, that's perfect! Ne jemi, ju jeni, ata, ato, janë. Oh, amazing! You are progressing. So good. Really. What else? Unë flas pak shqip. Okay, perfect. So now you are just at the verbs. That's the first step. Yeah, because you have to take it step by step. You know, grammar is very important Duhet I marrë hapas habis the language. Edhe pjesa gramatikës është shumë e rëndësishme thot, kështu që ka nisur me fjalët kryesore dhe pak e vështirë sigurisht shqipja jon, but you have an Albanian friend, so I believe that she is helping with the Albanian language. Andrea ka edhe një shoqe shqiptare nga Kosova që po ndihmon besoj edhe me gjuhën shqipe. Of course, she's very happy and she's helping me every time I have my class. I just talk to her and I tell her what I learned and we exercise together. Dhe duke ushtruar në një farë mënyrë së bashku. So you are chatting in Albania and texting in Albania. We try. Përpiqemi të komunikojmë, të shkruajmë në shqip, nuk di shumë fjalë, por me ato fjalë që unë di, thot, përpiqem që të krijoj një bisedë. But you are also learning and singing a lot of Albanian songs, so I believe that most of the words you can learn because of the songs that you are singing as covers. Besoj se, just to translate what I'm saying, I them që një farë mënyrë ti e duke mësuar shqipen nga këngët, nga coverat në gjuhën shqipe që e duke mësuar, kështu që besoj të ndihmojnë goxha.
It's easier for me to learn this way, of course. It's easier. But your vocabulary is rich in words. So you have like... Fjallori ynë është I pasur me shumë fjalë, kurse... Sorry, can you repeat it again? The last one? For one thing, you have 5 words. Ne për një gjë kemi 5 fjalë. For example, do you have any concrete example of that? Ke ndonjë shembull konkret të kësaj? For example, po, you use it in expressions, you use it like yes, you use it like but. Okay. Things like that. Për shembull, fjalën po thot, ju e përdorni her pas here thot dhe si konfirmim, e përdorni dhe si lidhës. Pra jepi disa funksione dhe unë duhet të mësoj thot sa herë përdoret një fjalë e caktuar për disa funksione të fjalisë. Interesting. So, let's discuss a little bit about the Kosovo's Independence Day. Yeah, why did you choose Xhamadani via via? Për ditën e pavarësisë së Kosovës. Pse zgjodhe këngën Xhamadani via via? Është e mrekullueshme. It has an amazing vibe, and even now when I listen to the song that you put, the part that you put, I have goosebumps, chills. Më bëhet mishi kokra. Albanian music. Shqoj shumë muzikën shqiptare. I'm curious, Romanians also, do they like your covers in Albanian? Rumune të ashtu I pëlqejnë coverat e tua në Shqip? What did they say? Yes. Çfarë thonë? Yes, they love the fact that I sing in Albanian. I pëlqen që unë këndoj në Shqip? How can you speak this language? Si ja bën, si flet në gjuhën shqipe, sepse është pak e vështirë. I don't know, it comes from here. Ti shqiptosh fjalët e gjuhës shqipe. Is Albanian similar or different to Romanian now that you are learning Albanian? How it feels to you? It's totally different because Romanian is like a Roman language in a way. Albanian is Indo-European language. If it's any similarity, any word that is similar maybe? Yeah, it has some similarities. Ka ca ngjashmëri? Even in grammar. Por edhe në gramatik, thot, ndonjëherë, mënyra se si vendosen fjalët, rendi I tyre, është I ngjashëm ndonjëherë si në shqip, si në romanisht. Ndonjëherë ngjan edhe me anglishtën, thot, kështu që there is any Albanian word that it in Romania it means something else, but in Albania it means something else? A ka ndonjë fjalë që në shqip ka një kuptim tjetër, po njëjta fjalë ka edhe një kuptim tjetër në gjuhën rumune. Maybe it can be not a good word, but ndoshta jo një fjalë e mirë, domosdoshmërisht. Yeah. Which one? Cila? Which one? Hope it's not a bad word. I cannot say. Why? It's a bad word. My Romanian people are looking and it's a bad word. Është një fjalë e keqe, thot. But in Albania, what does it mean? Por në shqip çfarë do të thot? In Albanian it means chicken. Okej, ajo nuk e thot fjalën sepse në gjuhën rumune kjo fjalë nuk I themi Për ka për fjalën pul. Për fjalën pul. After the interview I will write you a message with the meaning, okay? Pas sa intervistës do më bëjnë mesazhe, thot, edhe prandaj që nga një fjalë që në shqip ka këtë kuptim, por në gjuhën rumune pas ka një fjalë, pas një kuptim tjetër. Fjala jon pula, me sa duket pas ka një kuptim të keq në Romani. Yeah. Oh God. Oh God. And how did you find out? And how did you find out? Yeah. Because when I arrived in Kosovo, I went to a restaurant to eat. Okay. Sepse kur ka shkuar një restorant në The Kosovë, entire menu was full of e ka parë gjithë menun në një farë mënyrë që ishte kjo fjalë, që ishte kudo, thot ajo. So right now everyone will start writing and translating what pula means in Romania. Tani thot Flori që secili nga ju që po na ndiqni do përktheni për të parë se cila është fjala e keqe në rumanisht që përkthehet për këtë fjalë në shqip. Tell us more. Were you between Xhamadani via via and which other song? I mean for this important day for Kosovo. Përveç Xhamadani via via një këngë tjetër të rëndësishme për Were you just thinking of another song or you were between two songs deciding which one would you like? This was the song that I had in my mind. Kishe dyshime se cilën këngë të këndoje? Këtë kisha në mendje, thot Andrea. Jo, kisha edhe një këngë tjetër, thot. I didn't have to choose between this and other one because
This one I heard it when I was the last time in Kosovo. Këtë këngë e ka dëgjuar kur ishte herën e kaluar në Kosovë, kështu që këtë këngë kishte në mendje që në fillim dhe doja ta këndoja. Dhe ishte në mendjen time për një kohë të gjatë. As we remember from the last interview that we had here at Good Morning Albanians, you also sang the song Mora Fjalë. That was one of your hits and one of the most viral covers also on social media. How were the reactions for both of the songs, Mora Fjalë and Xhamadani Vija Vija, which was the most famous one on your social media? E pyes pak sepse edhe kënga Mora Fjalë mori shumë vrull në rrjetet sociale, u bë shumë e famshme, po tani vjen me këngën Xhamadani Vija Vija, cila pati pak atë boomin në rrjetet sociale. Mora Fjalë was the most viral one. Mora Fjalë është kënga më virale që është bërë në rrjetet sociale në fakt, sepse ka një kuptim të veçantë, ka një tekst shumë emocional dhe besoj që prandaj edhe njerëzit e kanë parë edhe më shpirtërore. Xhamadani comes with power. Xhamadani është një këngë e fuqishme që sjell. But Andrea, you should sing just the Mora Fjalë, because Mora Fjalë is now the hottest song in Albania. On the top charted one. Do na këndosh pak edhe pak nga Mora Fjalë, sepse është nga këngët më virale, më të njohura momentalisht. Mora Fjalë, Mora Fjalë, mora vargun, mora qarkun me i turkan. Me i turkan bash legjendari, ti këndoj ade një shari, ti këndoj. Shumë e bukur. Faleminderit shumë, shumë e bukur. Faleminderit ty. So, what will be the next song that you will sing? Cila është kënga radhës që do këndohesh? For this, I have a special surprise because I already prepared Kam një surprizë, sepse tashmë kam përgatitur një këngë shqiptare. By me and my team. Është kompozuar nga ekipi im. My friend Argenita, dhe shoqja ime është duke më ndihmuar me tekstin, është duke shkruar ajo, so it's going to be a full Albanian, a totally Albanian song, starting from the lyrics, music. Is going to have any traditional meaning or concept, or are you going to wear something traditional? I'm just... është një këngë shqiptare që po e pyes, a do ketë edhe momente tradicionale, qoftë me veshjen, me ndonjë gjë tipike nga muzika? This song, it's not about tradition, it's about love. Është një këngë dashurie, nuk është këngë që ka të bëjë me traditën? It's called Pa Ty. është titulluar Pa Ty, e thave. And it will be released. Without You. It will be released on 8th of March. And, amazing, amazing. Shumë suksese, ta themi shqip. I can't wait to share it with you. Me Zi Press, ta ndaj me ju. Will you do a video too? It's already done, everything is prepared. Now we are the promoting part. Vetëm po pres pjesën e promovimit edhe shfaqjes së saj edhe në rrjetet sociale, on YouTube, I believe so, but you can also, you are invited to promote it also. Yeah, for sure. But tell us more, where did you record it? It's recorded in Kosovo? Ku e ke xhiruar? Në Kosovë? It's recorded in Romania. Është xhiruar në Rumani. It's a collaboration with a friend of mine. Por është një bashkëpunim with artists from Albania. Me një shokun tim që ka një bashkëpunim me Shqipërinë, që besoj do ta ndihmoj edhe me pjesën e kompozimit paksa shqiptar. I don't know if you can. Or that's a surprise. That's a surprise. Okay. I want to ask you something about. I can sing a part if you want. Yes, I was going to ask you about that. If you can sing us something. It's a premiere. So you will be the first one to listen to it. Lovely. Thank you. Ti eri insado, nuk po mundem jetën me vazhdu. Unë e di, se pa ty, unë nuk po mund të ri në vetmi.
Lovely! Lovely, congrats. Lovely! Shumë suksese në Shqip, ta japim urimin. Don't tell to anyone. No, it's a secret just between us. Between us, okay. Nobody's watching. Will you so tell us a bit more. Where were you on the 17th of February? Në tregu pak më shumë ku ishe për 17 shkurt dhe ndoshta dhe çfarë ke bërë aktivitete që ke kryer. I would have loved to be in Kosovo. Do doja shumë të isha në Kosovë, por faktikisht pata një event këtu në Rumani dhe më desh të isha këtu me familjen time. Por shoqja ime, your friend came in Romania in 17th of February, right? Yeah, she was here. Shoqja e saj nga Kosova ka ardhur me datë 17 shkurt për ta festuar pavarësinë e Kosovës në Rumani. So you celebrated the Kosovo's Independence Day in Romania. What did you do beyond singing the cover of Xhamadani Vija? We danced a lot because we were on kemi kërcyer shumë, thot, sepse kemi bërë festimet tona në Rumani. Did your friend cook any traditional food? I'm curious. Or bring something with her. Jo, nuk ka gatuar, e pyes nëse ka gatuar në gjë tradicionale në Rumani për ditën e pavarësisë. Albanian sweets or Albanian Ajo zakonisht më sjell ëmbëlsira nga Shqipëria apo gjëra tradicionale. Ja po na tregon edhe varsën e saj që ka me shqiponj, që është një dhuratë nga mikesha e saj, të cilën ajo e mban me vete. I'm curious, now that you are being also popular in Albania and Kosovo, are Romanians asking you about your necklace? Or they know that it's Albanian, it's an Albanian symbol. Tashmë që je bërë dhe e famshme në Kosovë dhe në Shqipëri, pyesin më rumunet për këtë varsën tënde apo kanë kuptuar që është simbolizuar me Shqipërinë? At the beginning, they asked me, of course, because they didn't know. Sepse nuk e dinin. And they were like, this looks like something from a country, but I don't know what. And now everybody knows. E dinin pak a shumë që kishte lidhje, por nuk e dinin lidhjen kryesore, kurse tani thot që situata ka ndryshuar. Now do they have more information about what it represents? Yeah, they know, because I have it with me all the time. E din thot sepse unë mbajtër kohës të vendosur. I'm very curious to know about the comments that Albanian people from Albania and Kosovo, did they write you on social media, messages that they sent you? What did they tell you during this time for the covers in Albanian? Çfarë kanë thënë shqiptarët për këngët që ke publikuar, komente, mesazhe? Of course, there were also good and bad comments, but the bad ones were funny, more funny than bad. Dhe të këshia, sorry, why so? Why bad comments? Se komente negative? Not bad in that sense, but like, why is she doing this? She's not Albanian, something like that. Komente këse natyre, let's say, critical, negative comments? Critical, negative comments, let's say so. Not negative, but like judging. Judging. Why is she doing this? Because she's not Albanian. But I tell them, I'm more Albanian than more of you. Dhe komenti i përgjigja që i jep Andrea është që unë e njoh Shqipërinë ndoshta më shumë se sa ju. I'm very curious to know when you reply them like that you know Albania more than them, what do they say to you? Çfarë thon kur ju thua që je Shqipërinë? They don't reply back. Kur e thot këtë me sa duket i vendos pikën Andrea se nuk I kthejnë më përgjigje. Andrea, thank you. We would like also to finish the interview with something in Albanian or maybe sing something. Yeah. Faleminderit shumë. I wanted to thank you for everything because you are always here with me and every time you just show me that Albanian people have a big soul and they are full of light and I understand every day why I love you so much. You do. Lovely. Faleminderit shumë edhe ne të përqafojmë fort. Edhe je gjithmonë e ftuar. You will always be welcomed to our morning show. Good morning, Albanians,
to do the interview for the new song that you're going to launch. Thank you. Thank you very much. Faleminderit. E mirpresim dhe për këngën e re. Faleminderit, Andrea. Ne ndërkohë që kishim intervistën me Andrean, e cila na ka kënduar edhe shqip dhe përshëndeti Kosovën për pavarësinë e saj me Xhamadani vija, por jo vetëm, edhe me mora fjalë, ne këndoi pakës, po tregoi edhe që do të sjell këngën e saj të re, totalisht me tekst në shqip. E mbyllim Good Morning Albanians për sot, po është vetëm fillimi i javës. Vetëm fillimi i javës, sepse sërish jemi nesër në orën 7 të mëngjesit me shumë tema dhe personazhe. Bashkë mirupafshim dhe pas pak me kolegën tonë Esmeralda Mulej. Takohemi nesër. Ciao.